Shikues të Radio Televizioni Dukagjini, përshëndetje. Takohemi drejt për drejt në edicionin e të mërkurës në emisionin Debat Plus. Jemi këtu me Rexhep Selimin, të cilin e kemi prezentuar që do e kemi mbrëm, po për shkak të situatës që është në vazhdesi për pas tërmetit në Shqipëri, e kemi shtyrë për sonte daljen e parë të Rexhep Selimit pas intervistës që ka pasur në gjykatën speciale. Zotëri Selimi, kënaqësi që të kam studio, faleminderit shumë për praninë tuaj. Zotëri Selimi, para se të kaloj tek tema e gjykatës speciale të cilën e kemi paralajmëruar, një ngjarje si ajo e Shqipërisë normalisht që ka aktivizuar të gjithë skenën politike në Kosovë, ka pasur aktivitet edhe nga lëvizja vetëvendosje në grumbullimin e ndihmave. Si e keni parë ju gjithë solidaritetin e treguar nga populli i Kosovës në këtë iniciativë, bashkë me zotërin Selimi kam i merr mushkolajn dhe Pikajtazin dhe Fidan Ramën, faleminderit shumë për praninë tuaj. Në atë parë ngushëllime për gjitha ato familje që kanë pësuar nga ky tërmet i cili ka dridh jo vetëm tokën shqiptare, po i ka dridh gjithë shqiptarët kudo që janë dhe i ka bërë akoma më shumë bashkë, që është dinë shqiptarët të jenë solidarë me një tjetrin, e sidomos në kohë dhimbje, në kohë vështirësish. Dhe normalisht në këtë kohë më së pritshme është që shqiptarët e Kosovës të jenë sa më afër dhimbjes se shqiptarëve në Shqipëri të prekur nga tërmeti. Jo vetëm lëvizja vetëvendosje, por gjithë shqiptarët e Kosovës janë solidarizuar dhe janë vënë në lëvizje për të mbështetur vëllezërit tonë atje, të cilët janë shumë në gjendje të rëndë, dhe madje përveç ata që kanë humbur jetë, kanë humbur pasuri dhe po ashtu janë në gjendje të rëndë edhe ekonomike, pse jo edhe të tjera. Kështu që ne si lëvizje vetëvendosje jemi mobilizuar qysh në momentin e parë kur kemi dëgjuar, dhe mendoj që jemi vetmi institucion në Kosovë i cili kemi ngrit shtab krize, që kemi quajtur shtabi i emergjencës, ku antarët këtij shtabi apo rreth këtij shtabi janë mbledhur komitetet tona, sidomos Komiteti për Siguri dhe Mbrojtje dhe Komiteti për Shëndetësi, Sekretariati i Përgjithshëm, Koordinatori i Qendrave, dhe po ashtu rreth këtij shtabi janë edhe rreth 50 vullnetar e më shumë që rrinë në selin qendrore, e bashkë me këtë shtab janë edhe shtabet lokale të gjitha qendrave tona në kudo në të gjitha komunat, të cilat po bëjnë grumbullimin, administrimin dhe nisjen e ndihmave drejt Shqipërisë. Dje, pra kemi nisur shpejt, kemi nisur 9 kamion dhe 7 furgon që kanë shkuar ndihmë në Shqipëri, kurse sot në momentin ku po flasim rrugës e Kombit, pra akoma janë në autostradë edhe 70 automjete tjera me ndihma, ku 40 prej tyre janë kamion të mëdhenj të mbushur me ndihma, kryesisht ushqime, veshmbathje dhe tjera të nevojshme. Selimi thati vetëm institucion, a dëshironi të thoni që qeveria e cila është ende në detyrë nuk ka marrë veprime? Për fat keq qeveria e Kosovës nuk ka ngritur akoma në shtab krize e asnjë pikë të grumbullimit edhe të administrimit të gjithë këtij vullneti të madh të shqiptarëve të Kosovës për të ndihmuar. Nuk dua thjesht ta nxjerr këtë si kritik, por si fakt që qeveria e Kosovës, pavarësisht që për vendime të tjera është e gatshme të jetë të sillet si qeverinë, kësaj here nuk u soll as si qeveri, as e përgjithshme për të bërë një shtab krize. Ne jemi në kontakt me shumë institucione në Kosovë dhe kjo nuk ka bërë që institucionet në Kosovë të mos jenë në veprim, sepse Forca e Sigurisë Kosovës është vënë veprim, është vënë veprim edhe policia e Kosovës, është vënë veprim edhe mekanizma të tjerë, deri diku edhe Agjencioni për Menaxhimin e Emergjencave, por kemi pasur kontakt me gjitha këto institucione, ne si shtab i krizës që kemi në lëvizje, kemi pasur kontakt vazhdueshëm edhe me ambasadën e Kosovës në Shqipëri dhe me ambasadën e Shqipërisë në Kosovë, dhe ja kemi arritur që të jemi të mobilizuar maksimalisht për të shkuar ndihmat atje, ndonse edhe atje ka vështirësi të cilat i kuptojmë, sepse menaxhimi dhe administrimi gjithë kësaj prurje në Shqipëri në atë ku atje është akoma ta quaj krizë, që duhet jemi të gatshëm që mund të jetë jemi në prag një krizë edhe humanitare atje për shkak të pasojave të tërmetit, jo për shkak të efektit drejt për drejt. Unë mendoj që SPAK-u, tash nuk po flas për Shqipërinë momentalisht, por SPAK-u Kosova edhe qeveria e Kosovës nuk e dha aprovimin e menaxhimit të kësaj situate. 500.000 euro dhanë. Po flas nuk e dha aprovimin e menaxhimit të situatës, sepse dakord ka dhënë 500.000 euro, është mirë, edhe madje janë dërguar trupat e FSK-s presidenti thoq. Nuk ka shtab krize në Kosovë. Nuk ka pikë grumbullimit të mjeteve. Dhe ky është dështim. Dhe unë mendoj që ky është dështim i menaxhimit të kësaj situate emergjente në Kosovë.
Kërkush nuk mund të shkarkohet nga përgjegjësia nëse qeveria e Kosovës ndan nga buxheti 500 mijë që ka bërë mirë madje në pak, edhe nuk mund askush të shkarkohet nga përgjegjësia që duhet të ketë këtu nëse nis trupat atje, por nëse nuk ka një pikë, një shtab, pra nëse qendra situatave nuk aktivizohet në Kosovë edhe tani, mendoj që dështim. Mos harrojmë, menaxhimi i situatave të tilla të krizës dhe të emergjencave automatikisht do duhet ta vënte në aktivizim qendrën e situatave pranë kryeministrisë së Kosovës, gjë që nuk ka ndodhur deri më tani. Po interesoj këtu, vetëvendosja ka kritikuar qeverinë Haradinaj se nuk mundet me marrë vendime, kur farë vendimesh madje. Edhe është kritiku për secilin vendim që ka marrë qeveria. Mas dorëheqjes. Ndërkohë zoti Selimi thotë që janë pak pare që janë do për edhe unë mendoj që janë pak pare që janë do për Shqipërinë nga qeveria e Kosovës, po më intereson atë në ky a kanë drejt me marrë këtë vendim, a s'kanë drejt, do të thonë, derisa për vendime tjera thoni se s'kanë drejt, për këtë vendim e mirëpritni këto, nuk jam të pas shumë qartë këtu. Jo, ta sqaroj tash. Në të parë, ne kemi thënë që nuk ka të drejtë të marrë vendime, të cilat janë në domenën e saj, por kjo nuk do të thotë që këta nuk duhet të marrin veprime. Dhe mendoj që veprimi i parë i qeverisë duhet të ishte të vinte si pasojë ngritja e qendrës së situatave, edhe pastaj pas ngritjes së qendrës, pas aktivizimit të qendrës së situatave në pranë kryeministrisë së Kosovës, ti vente në lëvizje të gjithë mekanizmat e emergjencës, sepse përdesa vlerësohet kështu, përdesa kryeministri, presidenti që shkoi sot atje në vend edhe u aktivizohen gjitha trupa, mungon qendra situatave këtu. Unë mendoj që ndarja e fondeve do të ishte pasojë e veprimeve të domosdoshme, jo thjesht vendimeve që do të pritëshin. Pra ne kemi kritikuar ka drejt të veproj dhe duhet ky detyrë dhe një veprim i tillë është detyrë, jo thjesht vendimi thjesht. Prandaj mendoj që ndarja e fondeve në këtë rast, aktivizimi i qeverisë këtë është detyrë, thjesht jo vendim. Po duhet vendim për veprim. Po dakord se si veprim ka vendimet e veta. Nuk kontestojmë veprimin, po thjesht duhet një vendim për çfarë. Jemi aq të mençur ne këtu që të ndajmë veprimet e domosdoshme dhe të mira prej veprimeve që presin dhe të padrejta. Pra nëse krahasohet veprimi i kritikuar dhe veprimet e kritikuar të lëvizjes vendosje, të cilat janë veprime jo të mira, krahasohen ose baraspeshohen me veprimet e mira, atëherë nuk kemi bërë punën e duhur. Për shembull, veprime që kanë pritur dhe që nuk janë të mira, ne kemi denoncuar edhe në opinion që siç ka qenë veprimet e mëhershme ose ky fundit që ka të bëjë me emërimet në Agjencionin e Kosovës për Inteligjencë. Po kanë obligim, sepse me legje është ju e dini se është 20 ditë. Pune mas dorëheqjes apo shkarkimit duhet të mbrohet shefi i ri. Për ndryshe shkelin ligjin. Nëse dini një zgjidhje tjetër, ju atë na shpjegoni. Jo, që po ju shpjegoj tani. Në vendimet, në kohët e tilla kur akoma nuk ka qeveri të re dhe që qeveria po vjen në ardhje, në kohën kur Kosova ka probleme të cilat do duhet të zgjidhen jo të komplikone, mendoj që qeveria e Kosovës, në këtë rast madje jo vetëm qeveria e Kosovës, presidenti dhe kryeministri e detyrë janë ngutur shumë që emërimet në AKI të bëjnë si emërime si pazare me një tjetrin, dhe përveç që ka qenë veprim që është dashur të mendohet më mirë, mendoj që ka qenë veprim i cili edhe ka mund të ketë modalitete tjera qoftë me ushtrimit të tyre. Personalitetet si vendim. Zoti Ngashi dhe Ramadani po flasin për aktin e emërimit për çka. Jo, nuk flasim për personalitetet. Ta sqarojmë në këtë pjesë. Ta sqarojmë edhe për personalitetet, pse jo? Absolutisht, ai është njëri PDK tjetri AK. Ja, as që diskutohet, po e kemi thonë këtu në para 2 netësh, apo ja? E kemi diskutuar këtë pikë, po si do qoftë ata kanë qenë të obliguar me marrë vendim. Qa u dashtë me basi mas jush në këtë situatë? Me lon AKI-n pa shef edhe pa inspektor të përgjithshëm, që konsiderohet si rrezikim i sigurisë kombëtare, me emëru ushtrues detyre, që nuk nuk është kategori ligjore për atë pozitë, apo me prit qeverinë e ardhshme dhe me shkel ligjin edhe kushtetutën që janë fuqi. Në të parë, ju thoni me lanë, ishte pare, një për dilema, a me lanë qeverinë pa udhëheqje, pa shef, apo jo, më falë qeverinë, AKI-n. Po. Dakord, formalisht po, pse, ka pas shef AKI-ja dhe i sot? E ka pas?
Unë supozoj që nuk ka pas shef akajedi, sot do që tjetë... Pasi ka dhënë dorëheqje. Po, se do që tjetë, po flasë edhe kur s'ka dorëheqje s'ka pas shef. Kjo është ditë qëndëmimi edhe të Dakord, po si do që tjetë. Një problem që gjithçka fillon me ju, Selimi është problem kjo. Ose gjithçka fillon me autonomtë. Me diskutu. Nëse muj viç, zoti Selimi du më këthuj te tërmeti. Viç e kom një dilemë për cilën ose është një situatë për cilën fatkeqësisht po e shohim prapë. Në ditën e tërmetit, shohim kryeministrin e Kosovës, Ramon Sharadinën tek flet me Ilir Metën dhe Hashim Thaçin tek flet me Edi Ramën. Për çare hapur politike edhe në situata të tragjedisë së rëndë që kjo në tërmet që ka ndodhur. Në anën tjetër, ju shohim juve që dilni në televizion, flitni publikisht, kritikoni qeverinë sepse s'ka ngritur shtab krize. Zoti Selimi, ju keni një parti, keni një strukturë, i keni fituar zgjedhjet. Më besoj që kryeministri nuk i shpërzon nëse kishit shkuar një propozim me taku. Mi thonë, hajde ta bëjmë bashkë një krizë ose një shtab krize, sepse dimët sa po vazhdojnë po rriten. Shtabi krizës nuk është vonë me bo as tash. Në këto momente që po flasim. Mu po më pengon kjo qasje që duhet me shfrytzu edhe këtë situatë për me përshu një mesazh politik se si kjo qeveri ose as po punon. Pa ja bova ka ngërkujt, por unë mendoj që keni mujt me vepru kështu, me i thirr, mu taku edhe me bo bashkë një shtab krize. Nëse kujt me sa e diu keni pas një takim me strukturat e tjera, por keni mujt me eftu një në kohë edhe kryeministrin e detyrë që me zgjidh bashkë atë problema, po jo. Edhe jo sot me dal me kritiku një qasje për cilën unë nuk e besoj që dikujt hin punë aspekti kritik i juve përfaqësuesve politik sa hin punë rregullimi i sistemit se çu është me shku ndihmë dhe atje. Në fillim e thash. A është kështu apo jo? Kështu që keni mujt me e bë këto. Jo, nuk është kështu. Po e ngris si problem. Sa po e thash këtu, nuk po e tham si kritik, po si konstatim. Po mirë, është po thënë më keq, pra, edhe më keq, nëse është konstatim. Unë po konstatoj që qeveria e Kosovës nuk ka ngrit shtab krize, shtab të emergjente. Në rast se ju ishit shku dhe kur gjithë s'ka të keqe me kërkunit, edhe me zgjidh këtë problem bashkë. Pra po e thamë, ndihmët ja këtu në këtë studiu ku jemi jashtë, janë 3-4 kamionë që presin dhe ndihmët po vazhdojnë. Dhe absolutisht shumë pajdojnë me ju që ka dilemat e njerëz, se ka orienton, dilema e dytë është për çfarë kanë nevojë ata njerëz me i dërgu atje, dhe shumë çështje tjera. Përpara çdo diskutimi për çështjen se e boni ky ose ai, unë mendoj që duhet të ul bashkë, të paktën në këtë tragjedi natyrore që po ndodhen. Në popull u bashku, pse s'bashkoheni ju? Dhe me bë këtë shtab krize, me që ka problemi kryesor që nuk po mund me zgjidhë. Më fal, po ju si medium, kur i mblodhet ndihmat, pse nuk e bëhet një të ngjan që po kërkon nga unë? Jo, që na e kemi bë, se janë drejtu. Janë shku në shtabet ku ka nevojë, janë drejtu drejt në Shqipni kanë shku dhe kështu me radhë. Një të ngjan që para, e dyta se Selimi, nuk na tha kanë me shku me ngrit, na me thon kryeministrit bënë, na mund me publikisht. Ju duni me shku me taku ata me kërku. Unë mendoj thirrje publikisht. Dakord, por nuk shkapin mund me bë bashkë, opozit dhe me zgjidh këtë. Do ta kisha pranuar edhe pranoj. Keni të drejtë, që është dashur me do kontribut shumë më shumë me shty qeverinë me bëjë gjë tjetër, por jo para se më thon qeverisë pse s'ke bën një gjë tillë, jo para se më thon qeverisë pse s'ke ftu faktorë të tjerë për ta bënë shtab. Kosova akoma nuk e ka formuar qeverinë e re, për arsye që tash më dihen. Kosova ka një qeverinë e detyrë që është në zyrë dhe e cila edhe mblidhet, ju keni parë që edhe është mbledhur. Po ashtu përveç kaq edhe sot e ka bërë një postim kryeministin e detyrë ku i orienton qytetarët për të shkuar edhe për dërguar ndihma të qendra, pra të kazerma jonë, të kazerma Skënderbeu e FSK-s në Prizren. Dakord, unë edhe po e pranoj për momentin që ndoshta është dashur të bëjmë shumë më shumë për ta shtyrë qeverinë që ta bëjë gjë të tillë. Por nuk është kjo rruga ose kohja e duhur që të duhej të ishte, por nuk është kjo kohja e valës që duhet të ishte. Nëse ka Kosova një qeveri, pavarësisht që ka detyrë, aty duhet të niste. Ne vetëm një gjë kemi bërë mirë. Kemi bërë mirë se paku, po flas që nuk e kemi pritur qeverinë të bëj një shtab tillë dhe ne pastaj të mbesim duke kërkuar, por kemi filluar, kemi bërë vetë. Dhe ndihmat si thonë me ju. Nuk po e marr. Që s'pa bëjnë mirë punën dhe se kanë bëu ka kallëzuar qytetarët me 6 tetor. Unë ç'kam të thonë është mos më shfrytzu tragjedi të tilla për konstatime. Kjo e bënë mirë ose ai keq. Unë besoj që nuk thash mirë keq. Është ftesë për unitet, paktën këtë situatë, këto po e them. Kush gjë tjetër? Do të thonë nesër më mbledh këtë bashkë. Albin Kurti, si fituesi i dynes zgjedhjeve, si kryeminist i Rashën që mund vije, me i thirr këtë bashkë, me thonë, na e kemi një problem se nuk mujmë i grumbullu se ç'ky është problemi.
unë nuk besoj që dikush refuzon takimin nëse s'do dikur të e thret nesër në Kovend ose kudo. Sepse keni drejt me bëu këtë, apo jo? Jo, ne drejtuam qeverisë. Ne argju në besoj minutat këtu sepse kush e mund dakor. Po mirë është me kalu. Nuk është kryesore. Kryesorja është se qytetarët e këtij vendi, para çdo subjekti politike, para çdo qeveria, janë shumë më të gatshëm për të ndihmuar një tjetër dhe kjo është shumë e mirë. Kjo po shit çdo minutë. Dhe e dyta, për fat mirë qytetarë, për fat keq qeveritarëve. Këto janë të thonë. Dhe e dyta, ne si subjekt politik, siç thash, kemi ngritur në shtab emergjent, kemi bërë punën tonë çaq sa kemi mujt, siç thash, makineritë dhe kamionat po vazhdojnë në momente ku po flasim, të shkojnë të organizuar për nesh, edhe shoqërisht që jo vetëm për nesh. Institucioni që ne kemi kontaktuar për herë të parë është Ambasada e Shqipërisë, e cila po ashtu ka rol, është ambasada e cila është përfaqësuesi e atij shteti këtu në Kosovë dhe të cilës ne i kemi drejtuar me këto kërkesa dhe me gatishmëri. Mendoj që ndoshta s'ka mjaftuar, por kjo ka qenë adresa jonë e parë. Ndoshta është dashur më parë qeveria, ndoshta s'është dashur, sidoqoftë, ne kemi zgjidhur adresën për t'ju ofruar edhe për t'i kontribuar, prandaj mram. Kur ka fol ambasadori i Shqipërisë në Kosovë, ka fol më shumë ti duke referuar atyre punëve që i kemi bërë ne si shtab pa e përmendur emrin. Sidoqoftë që jetë, puna po vazhdon. Pak i habitur se kur kanë shku me pyet njerëzit se si me që ndihmat atje, kishmet pak i habitur se dhe me që është sa punë e juja, kështu. Qështu e pat kuptimin, krejt kjo farë? Ne sot kishëm një vizitë edhe me rast, pra kishëm një vizitë sot me rast në ambasadën e Shqipërisë, ku unë nënshkruam në librin e Zis për shkak të ditës e Zis dhe tragjedisë atje, me qast patëm edhe kontakt me ambasadorin, i cili duke i angazhuar për, jo i habitur, për kundazi duke i angazhuar... Flasë për deklaratën e ti Mrams, po flasë se kam takuar. Sot e kemi takuar, nuk duke shumë i befasuar, mandej duke edhe i entuziasmuar me gatishmërinë e shqiptarët Kosovës për ndihmu vëllezërit e vet atje. Një entuziazëm që është shprehur edhe në mediat nga shumë gazetarë pikërisht me solidaritetin e treguar, megjithatë ka pasur njerëz që kanë thënë që është e tepruar, megjithatë ky vullnet 6 kamion të mbledhur vetëm për dikon rreth 6 orë, vetëm para selis radio televizioni Dukagjini tregon për gatishmërinë edhe njerëz të cilët vebi e kanë dëshmuar që as emrin nuk e kanë shënuar se kush janë personat të cilët kanë duruar. Do të kishim prit qytetarët koordinimin e institucioneve. Me pa prit që kishim dështu në fakt si qytetar, për shkak se unë po pajtona me zotin Selimi. Njëtë gjë po ata, para mendova ne të kishim prit deshërbot të shtabi qeverisë, se kemi prit hiç. Po, se keni bos thirrje me kriju shtabin për zotin Selimi. Një farë formë edhe këtu po e shoh një farë gare të jujen me qeverinë që është nikje, halo po sillni si opozitë. Ha të shpejtojmë sillim si epicentër, pse si opozitë. Keni fituar zgjedhjet, vetëm me kuptu këtë. Ha të shpejtojmë na para qeverisë ta bëjmë shtabin. Bënë shtabin, po bëni thirrje, Albin Kurti më thonë, Ramush Haradinaj, zoti kryeministër, në detyrë krijo shtabin, për këto kemi nevojë. Prapë peshon një farë lufte, ashtu një farë betejë, po kur farë kuptimi, pse ka nevojë. Ki gabim bre? Jo, nuk ka gabim. Dëgjom. Cila është përgjegjësia juaj, si vetvendosje, si fituese zgjedhje, këto problemi. Dëgjom herë. Hani mi met nat guaskën e juaj atë se na që tu jemi opozitë, bëjmë shtabin tonë, shumë vullnetar tonë etj. Po çfarë jeni sill fatkeqësisht? Absolutisht. Shohim tash. Si dihet. Pas jemi opozitë. Po mirë të mirë, ama. Çka tash e kuptuam. Çfarë është për mua e gabuar. Sikur jo pse e keni bëu, po pse paraprakisht Albin Kurti nuk ka bëu thirrje, nëse ka po që janë dhe nuk është kriju, është situatë emergjente, kam vdek njerëz atje, është situatë krize, i bën thirrje Ramush Haradini, na nuk jetojmë këta njerëz në dy planete të ndryshme. Këtu në Prishtinë dyt janë. Bile ishin edhe në atë mramjen për 28 nëntorin. Tuca Krugota, thjesht. Aty bile kishin mujt më marrë vesh. Hajde ta bëjmë më një herë. Se të qoftë unë thashë një herë. Se ka nevojë tash me hub kaq minuta për më na mush mendën që pse se ka bëu qeveria, na kemi reaguar më një herë. Su koordinuar me qeverinë. Dhe unë nuk jam për të bëu pyetje këtë, po ta bëni pyetje ti. A kemi bëu gabim, as kemi bëu gabim që kemi bëu gabim që keni bëu shtabin, keni bëu gabim Albin Kurti si fituesi i zgjedhjeve që në fillim nuk i ka bëu thirrje nëse Ramush Haradinaj ka harruar që duhet me bëu shtab, ju jeni aty për mjaqit normal. Ju jeni aty normal dhe për gjëra shumë më banale, lemu për një gjë shumë të rëndësishme. Mos ishit konstatues që e that, konstatim dhe jo kritik, i kësaj punë nuk ish diskutuar këtu, mos ta thonit këto. Që po ka gabuar aty. Kështu që po është nuk kem besoj më çka diskutojmë. Kishim përfunduar këtë. Jo, megjithatë diçka disha me thon këtë rast. Kjo fatkeqësi, po jo nuk duhet fatkeqësitë të jenë gjithmonë mësim për ne. Kjo fatkeqësi që ndodhin në Shqipëri, mund ndodhe nesër në vend tjetër të Shqipërisë, mund ndodhen në Kosovë. Duhet që institucionet në Kosovë dhe në Shqipëri të ndërgjegjësojnë edhe një herë për nivelin e gatishmërisë në raste emergjente.
Ne dim, ne kemi këtu institucionet të cilat po na zbardhin fytyrën si institucione të tilla, siç na ka zbardhur fytyrën FSK-ja sot, me gatishmërinë e saj në kërkim shpejtim me nisitë e saj për kërkim shpejtim urban, që është shumë e trajnuar, madje mund të them lirshëm, dhe dihet pse është ndër njësitë më të trajnuara në regjion, sepse kanë investuar edhe të hujt në këtë temë, edhe duke kompenzuar ndoshta mungesën e trajnimeve në fusha tjera, kanë qenë të përqendruar këtu dhe Kosova, nesër jo vetëm Shqipëri, por Kosova me këto njësi mund të jetë thjesht pjesë emisioneve jashtë vendit kudo që ka nevojë NATO edhe aleat e tjera. Por kjo duhet na nxjerr mësim se si duhet të sillet një shtet, qoftë Kosova, qoftë Shqipëria, kur ka emergjencat e tilla dhe çfarë duhet bëj. Shqipëria nuk është që po jep provimin, pavarësisht nuk është që po jep provimin sot që është në nivelin e më duhur. Fakta që është një shtet gati të shtumë. S'po them më shumë, por nuk e dha provimin. Por edhe ne këtu pavarësisht gatishmërisë e nisive tona, sepse atje kemi forcat speciale edhe të policisë, atje kemi edhe, siç thash, FSK-n, kemi edhe vullnetarë të tjerë, edhe këtu një shumë zero fiksa. Sidoqoftë edhe megjithëse kanë shku pak me vonesë, ne e dim që zero fiksat edhe këtu nuk kanë shumë të mbështetur këtu për të vepruar, por sido që tjetë neve duhet të nxjerrë mësim për kësaj. Dhe neve na kanë nxjerrë mësim, jo pse s'kemi pasur ose kemi pasur rast më herët, por na kanë nxjerrë mësim dhe duhet na nxjerrë mësim se çfarë duhet, si duhet të sillet në shtet kur ka emergjencat e tilla, qoftë tërmete, qoftë vërshime, qoftë zjarre, dhe po ashtu duhet edhe një herë të nxjerrë mësim edhe sa i përket urbanistikës ose kaosit të urbanistikës që kanë ndodhur qoftë në Prishtinë, qoftë kudo në Shqipëri, sa i përket ndërtimeve. Vash zoti që të mos kemi tërmete dhe zjarre të tjera, por ne duhet ta konstatojmë edhe një herë dhe ta bëjmë një skanim këtë gjendjes, edhe nga ky skanim pastaj edhe të bëjmë plane sikur këto emergjenca të bëhen nesër. Prandaj unë mendoj që nga kjo duhet nxjerrim, nga kjo dhimbje, nga kjo tragjedi dhe nga ky rast, dy shtetet shqiptare, qoftë Kosovë, qoftë Shqipëri, duhet bëjnë shumë për të qenë më të gatshëm në përgjigje ndaj emergjencave të tilla. Zotëri Selimi, ndalemi pak tash tek çështja e gjykatës speciale. Keni qenë ditë më parë dhe jeni intervistuar. Jeni intervistuar në cilësinë e të dyshuarit apo të dëshmitarit? Jo, unë kam marrë ftesën për të intervistuar, siç kam thënë në publikimin tim në rrjetet sociale, kam marrë ftesën për të intervistuar si dyshuar për një rast që ka të bëjë gjatë kohës së luftës, respektivisht gjatë vitit 1998, dhe normalisht çdo i dyshuar mund të kthehet në dëshmitar dhe çdo dëshmitar mund të kthehet i dyshuar, por unë atje jam i thirrur si dyshuar për një rast të vetëm, ashtu siç thuhet edhe në ftesë. Për një rast të vitit 1998. 1998. Kaq. Nuk është kaq mund të ndaj jo për shkak të juaj, por kaq mund të ndaj për shkak të raporteve. Nuk është për ndonjë rast që ka të bëjë me pas luftën? Jo, të konstatoj edhe një herë që unë jam ftuar për një rast, ku më shkruan edhe në ftesë jam i ftuar për një rast, nuk duket që është rast i cili person shumë mbi mua, po sidoqoftë unë jam thirrur për një rast që ka të bëjë në vitin 1998. Me që ju po më pyesni për raste të veçanta, atëherë duhet t'ju them një herë që unë nuk jam intervistuar, as nuk jam pyetur për asnjë rast që ka të bëjë pas luftës. Kështu që nuk e di a i trajton apo nuk i trajton gjykata speciale rastet e pas luftës, por unë edhe herë konfirmoj që nuk jam pyetur për asnjë rast të vetëm që ka të bëjë për rastet e pas zbuluara të pas luftës. Kjo e keni sqaruar komplet këtë çështje për çka një thirrje atje? A sqaruar sa ka zgjat intervistime se më pjesë të tjera në të parë teknike ose ka pas diçka tjetër pas këtij rasti që keni mund të pyetin ose një pyet? Në të parë unë duhet të them një herë që unë kam qenë në disa raste i ftuar si dëshmitar, qoftë në rastin e Limajt në Hag, kam qenë po ashtu në dispozicion edhe në rastin Haradinaj në Hag, në dispozicion të mbrojtjes, kam qenë i ftuar nga prokuroria si dëshmitar edhe në rastet që kanë ndodhur këtu nga Oleksi, siç ka qenë rasti Drenica 1 dhe 2, rasti Kleqka dhe të tjerë, edhe rasti Bellanica. Në të gjitha këto raste unë jam ftuar për të shpjeguar strukturën, zinxhirin komandues si dëshmitar. Edhe normalisht edhe në rastin kur kam qenë tash në intervistuar në Holand, ka qenë e pashmangshme që të mos pyetëm për gjëra pothuajse të ngjashme. Por nuk e di a i trajton apo nuk i trajton rastet e pas luftës gjykata speciale. Supozoj që po, por në këtë rast nuk ka qenë temë të cilën e kemi ndarë me ata që kemi intervistuar. Po, gjykata speciale koha e caktuar, kështu që i trajton.
Nuk e di dhe... Nëse ka votu Parlamenti i Kosovës me qatë strukturë dhe me qatë mirë të funksionimit, atër i trajton. Pyetja ishte konkrete nga... Po mos thuni nuk e dia i trajton rastet. Ju duhet me di deri kur i trajton rastet, keni qenë deputet pavarësisht se keni votu. Mos më thoj nuk e di. Unë po ta them që nuk e di, trajton si trajton. Pse duhet ta di unë ai trajton si trajton? Po shfa. Nuk kam pyet. Po thuj nuk më kanë pyet, mos thuj nuk e di, se i trajton. Unë them unë, unë po të them që nuk e di. Po shumë keq që nuk e di se jeni kon deputet. Duhet me ditë deputet kur Kosovës. Duhet ta di unë. Duhet me ditë cilat raste i trajton, se jeni zgjedhur me këtyre qytetarëve, çysh. Se duhet me ditë një deputet paraprakisht çka ka me trajtu prokurorin. Duhet me ditë së kozgjatjen e trajtimit të rasteve. Mandatin duhet me ditë. Dakor, unë di mandatin. E di çka kemi kundërshtu, po pse unë duhet me ditë cilat raste i bën prokuroria. Si je deputet për shkak edhe ke qenë deputet. Jo prokuroria, je ka kupton. Duhet me ditë mandatin se në ka gjykata speciale. Mandatin e di dhe e di cila ka qenë koha e licitacionit të kësaj. Si do që tjetë, unë përgjigja në pyetjen që po flas, edhe nëse jam i përmbajtën pak, atëherë besoj që më kuptoni natyrën e punës pse jam i përmbajtën. Ato çfarë deshta me konstatuar që kam qenë edhe jam intervistuar për 3 ditë të rresht në prokurorinë e Hagës për si gjykatë. Po si ka mundësi 3 ditë të rresht për një rast veçantë, zoti Selimi? Nuk thash 3 ditë të rresht për një rast veçantë. Po 3 ditë rresht edhe konkretisht për një rast veçantë. Jo, ki gabim, edhe herë. Jam ftuar për një rast veçantë. Po. Rasti i cili ka ndodhur pak kohë. Dhe jam intervistuar dhe pastaj siç thash, ashtu si Bedin Allahit, ashtu siç thash, jam intervistuar në disa raste për të shpjeguar strukturën komanduese të UÇK-s, po ashtu 3 ditë rresht me këtë temë e marrë. Kështu që kaq mund të them për kaq jo më shumë. Bedin Allahit? Nuk jam i sepse a di pse pyes për këtë, sepse njerëz rreth jush, njerëz rreth strukturës e UÇK-s. Është për folë emri juaj si njeri që keni informacion për ndalimin e tij, dërgimin në një vend të caktuar dhe humbjen pa gjuhën. Dhe kisha dashur me ditë për juve konkretisht si njeri prej ish anëtarëve të shtabit përgjithshëm të UÇK-s, se kush është Bedin Allasi, sepse publiku ende asat nuk e din kush është ky njeri, nuk e din rolin e tij, nuk e din rrethonat e zhdukjes tij, nuk e din kujt për fatin e tij. Thjesht përmendet si emën, por roli i tij në strukturën e UÇK-s nuk përmendet. Ka pas akuza direkte që u kanë bë zotit Thaçi, si nga ona e Ibrahim Kelmendit, si nga ona e Ramiz Ladrovsit në ato letrat që ja dërgonte vite më parë në formë shantazhi, se njerëzit po pyesin për Bedin Hallaçin dhe që me automatizëm le me kuptu që derisa po pyesin konkretisht edhe unë po drejtohem ty, kjo i bjen që ju diqysh jeni i lidhur me këtë farë forme. Unë është me na tregu më saktësisht, kush është Bedin Hallaçi? Çka keni informacion ju për Bedin Hallaçin? A e njihni personalisht, a keni taku ndonjëherë këtë? Sepse unë jam tepër kurreshtar me dëgju një antar të shtabit përgjithshëm të UÇK-s me fol për atë figurë që konsiderohet figurë e rëndësishme për luftën e UÇK-s. Zoti Selimi, mos harrojmë që e thatë dikund gjatë pjesës parë që nga të dyshuarit mund të bëhen dëshmitar e nga dëshmitar mund të bëhen të dyshuar. Asnjë. Kjo është veç konstatim që unë as se përjashtoj edhe as nuk e tham a priori, por a muj me marrë përgjigje për këto para se me... Dëgjoj. Atë por ne duhet jem shumë të kujdesshëm që të mos shkojmë, të mos bimë rrafshin e spekulimeve që ka ndodhur në opinion. Po flason sipas parë. Nuk thash po pyetjet ishin shumë konkrete. A e njeni, a keni pasur kontakt? Po. Cili ka qenë rasti i tij? Dëgjoj. Unë nuk kam asnjë përvojë që të jap të veprimtarisë time me zotin Hallaçi. Para aq sa kam kuptuar, zoti Hallaçi ka qenë edhe vazhdon të jetë një figurë patriotike këtij vendi, i cili i ka dhënë në momentet e caktuara i ka dhënë këtij vendi impuls në zhvillimin dhe organizimin e jetës patriotike në Kosovë. Por para se shkoj aty duhet të them gjë. Unë nuk mund të ndaj shumë për shkak të natyrës të punës dhe për shkak që kjo është një proces. Nuk mund të ndaj shumë me opinionin pse dua, ose sepse nuk më takon. Duhet të them diçka. Para sa jam thirrur dhe jam intervistuar nga prokurorët e Hagës, pavarësisht
asaj çfarë unë mendoj për gjykatën speciale, mendim të cilin e kam të njëjtin edhe qysh në momentin, të njëjtin sikur në momentin kur të votuar. Edhe po ashtu do kem të njëjtin edhe në të ardhmen. Se formimi i gjykatit të tillë, mbi baza etnike është një padrejtësi edhe ndaj shqiptarëve, edhe ndaj Kosovës, edhe ndaj luftës së drejtë të ushtrisë të Kosovës, njëjtë mendoj, por ndarë mas kësaj duhet të them, të konstatoj diçka që prokurorët nga të cilët unë jam intervistuar, kanë qenë shumë serioz, që se kam ditë shkallën e seriozitetit para se më shku, kanë qenë shumë profesional, por personalisht me mua kanë qenë dhe shumë korrekt. Nuk mund të mos e them që të tillë, pavarësisht çka unë mendoj për prokurorin, për gjykatën si total. Tash në këtë rast, po ashtu edhe unë duhet të jem korrekt, që të mos ndaj tema dhe materiet të asaj interviste me opinionin, sepse ky është proces. E kam për obligim, po ta pyetje konkrete. Po më falë se unë do të jem pak i kujdesshëm. Po. Edhe kujdesin tim rëse që e kuptoni. Natyrisht, sepse mund të kryjnë edhe vepër penale nëse flisni. A jemi në rregull? Po. E dyta, unë nuk mund të ndaj me ju materien e bisedës. Pavarësisht se nuk më është kërkuar, ekskluzivisht në gjë të tillë, unë e di e kuptoj rolin tim. E treta, përdesa unë kam pranuar të shkoj, unë jam i detyruar të përgjigjem atyre. Edhe duhet të them që kam qenë po ashtu korrekt në përgjigjet e mia, dhe në fund, unë mendoj që e kam bërë punën e duhur në këtë gjykat. Për Bedin Hallaqin, duhet të them që aq sa unë kam dëgjuar, siç thash, nuk kam pasur përvojë të bashkëveprimet, as mosha edhe as organizata dhe as ambienti nuk më ka mundësuar që të jem bashkëveprimtar, do të doja të isha bashkëveprimtar, me aq sa kam arritur ta kuptoj që ai ka qenë një njeri, një patriot dhe një njeri i mirë i këtij vendi, një shqiptar i mirë i këtij vendi, i cili i ka munguar dhe i mungon sot këtij vendi. Kaq mund të them, po të vazhdoj me pyetje tjera, mund të kem përgjigjen e njëjtë. Të cilin sipas deklarime publike e ka vrarë ÇK-ja. Ky është proces. Nik patriot kaq të madh e ka vrarë ÇK-ja. Nuk e ka vrarë ÇK-ja. Nuk e ka vrarë. Nuk e ka vrarë ÇK-ja. Pse drejtohet gishti nga do të thonë që nuk e ka vrarë ÇK-ja, apo doni me thonë që nuk e ka vrarë asnjë person i lidhur me ÇK-ja? Nuk e ka vrarë ÇK-ja. Nëse s'e ka vrarë ÇK-ja, kush e ka vrarë? Është proces, inshallah, e zbulon drejtësia. Nuk e ka vrarë ÇK-ja, edhe theksoj, nuk e ka vrarë ÇK-ja dhe kurrë nuk do ta priste një njeri të tillë ÇK-ja. Zotri Selimi, ju ka intervistuar gjykata speciale për rastin e Bedin Hallaqit? Unë besoj që ju duhet të kuptoni mua që unë kaq mund të ndaj nga ai proces. Ideja ishte vetëm se folëm për Bedin Hallaqin edhe u ngritën hipoteza për me qenë krejt korrekt, prandaj edhe e shtrova. Pyetja ishte e tillë, unë u përgjigja që jam ftuar për një rast që ka të bëjë me 98-ën. Për rastin e veçantë kisha pyetje të drejtë për drejtë nga Vebiu dhe ju përgjigja, mendoj që më shumë se kaq nuk mund të ndoj nga materia sepse është proces. Mirë, në këtë pikë, zoti Selimi, dy çështje, a keni pas avokat të angazhuar në gjatë intervistimit e para? Edhe e dyta, krahasuar me bashkëkryetarët tuaj, Ramos Haradinaj, Jakub Krasniqi, intervistimi ka zgjat në shumë të dëshmitarët ditë, që kemi qenë atje 15 minuta, 30 minuta. Nuk jam përgjigjur. Pse vendoset ju që të flisni përpara pyetjeve të prokurorëve atje, për dallim prej edhe bashkëkryetarëve të tjerë që e kanë zgjedhur heshtjen si mbrojtje, siç kanë thënë, të vlerës së luftës së UÇK-s ka shikë për pyetjeve të Unë edhe në studio tjetër e kam thënë edhe një herë që për disa personalitete kam thënë mbrojtjen time që heshtja nuk është mbrojtje, nuk është asul. Një farë pranimi, po. Por, nëse dikush dënë të mbroj diçka, nuk mendoj që mund të bëj atë, siç është mosmija në heshtje, e para. E dyta, qoftë në rrafshin personal, qoftë në rrafshin individual, kujdo, nëse dikush ka folur për mua, pse duhet ja mohej vetës të flas për vete. Prandaj, intervistimi im nuk ka ngjatur 10 minuta as 15 minuta, sepse unë kam folur për veten, kam folur për UÇK-n, e kam pasur detyrë edhe për të parën, edhe për dytën, edhe do ta bëj të ardhmen, sa herë do që të ftohem, edhe sa herë që dikush veç e veç të ketë nevojë për të vërtetën,
Dhe po ashtu sa herë këtë nevojë dikush për ta mbrojtur, e mbi të gjitha sa herë ka nevojë uçkëja për të mbrojtur. A kanë bërë gabim ata që kanë hesh zoti Selimi? Vetëm pak çdo po më ndal. Video numër 3 ma nxjerr videon 3. E përmendet një intervistë, video numër 3. Ju lutem regjia, video numër 3 për atë deklaratë tuajën që e ke bërë në një studio tjetër, ke marrë reagim pikërisht nga persona të njëjtë. Video numër 3 regjia. Trupa gaj, po s'ka dërtë, i ka hije ka pak. Se që të vonë ka pak klas drak. Qa ka ndodhë me ju? Kur gjo s'ka ndodhë, unë e kam mek, veç kur e pash adet që ajo orë mu më ka pështu në duka qenë, më dok pak interesant. Në emision të ne? Që do në qëtë studio. Po me gjitha ata, dhe me thonë është një regja për shamë, kur i kritikon bashkëluftarët e vetë me pas kujdes. Dhe me thonë, duhet me pas shumë kujdes. Se të tani, dhe me thonë, edhe na jemi njerës që jemi të ndishëm ka pak. Dhe me thonë, unë kur njetë nuk kom qef me qelë kapitullin luftë, se për mu është mbyllë me datën 11 qershor natën 9-s, edhe nuk e përdori as si armatim, as për politik, as për miq, as për shok, as për kundërshtar. Por nuk është mirë, dhe me thonë, me hapa si debati. Për çfarë keni fjalë? Kur të farë debati, ai nuk ka drejt kërkuj me i kallëzu qysh sillet në raport me gjykatën speciale. Kujdes kur flet për figurat luftës. Ka qenë mesazhi nga Daut Aradini. Prandaj edhe po kam kujdes. Ska nevojë më na tregu. Ska nevojë më na tregu se çysh më mbrojt. Realisht kam bërë gabim edhe kjo te pyetja që ose te deklarimi i Daut Aradini. Prandaj edhe po kam kujdes ka po flasë unë. Po më shihni thosej. Ajo. Të gjë pak është keq kuptuar, pak është keq interpretuar intervista ime aty. Unë duat E shku të knu. Pas të kojt ju. Në të parë, në atë kohë, derisa më ka ardhur ftesa si dyshuar, ka pasur qarqe të caktuar që me qëllim, e theksoj me qëllim, kanë nxjerrur në opinion që unë tashme jam dëshmitar që nuk po deklaroj në gjykatën. Unë këtë nuk e bëj kurrë, as do ta kisha pas asnjëherë. Sidoqoftë kjo iku për shkak se unë ftova si i dyshuar dhe besoni që tash ju mund thoni qysh njeri ka qef me pa veten si dyshuar, por në këtë rast më mirë që jam përgjigjur nga i pozicion se sa po të ishe dëshmitar. Se sa të kisha një pozicion tjetër nga i cili do të dikush të përfitonte për spekullime. Dauti sot besoj e kupton më mirë se çfarë kam dashur të them në atë kohë se sa në momentin kur është deklaruar në studio. Sot e kupton shumë më mirë sepse kemi pasur rast rrim bashkë dhe të diskutojmë pastaj me të cilin vazhdoj të kam raporte miqësore të vazhdueshme dhe nuk preset kemi raporte tjera as në të ardhmen. Pra ndryshe prej asaj çfarë kemi. Kështu që e kam thënë dhe po e parafrazoj veten. Kryeministri nga pozicioni i tij, unë mendoj, kam thënë atëherë, ka pasur 100 arsye tjera për të dhënë ndërheqje, por kjo nuk duhet të ishte arsyeja e ndërheqjes. Ka arsye tjera për të ndërheqje, por jo kjo. Sidoqoftë, unë e kam thënë një herë që pavarësisht për të tjerët, s'kam dashur ti përmendje tje sepse ka shumë të tjerë që kanë bërë mirë që kanë heshtur. Unë mendoj që kryeministri është dashur spaku të mos deklarohet që po e mbroj ose po e mbroj kauzën e UÇK-s duke heshtur. Sidoqë të jetë, ajo është zgjedhja e tij. Është edhe zgjedhja e tij. Sidoqë të jetë, është gabim zoti Selimi. Unë mendoj që Ramushi ka gabuar që s'ka fol. Okej. Po sidoqë të jetë, ajo është mendimi i tij. Nuk ka fol mjaftueshëm Haradinaj në Hag. S'ka fol as në Hag. Gjithkohës është mbrojtur në heshtje? Pas në Hag s'ka fol, me sa di unë. Jo, është mbrojtur në heshtje. Në heshtje mbrojtur. Dhe ka fituar procesin. Por, ju pyetët diçka tjetër. Pyetët a keni pasur avokat? Të avokatë po. Unë nuk kam pasur avokat dhe mendoj që as që kam pasur nevojë për avokat. Në cilin do situatë që do të ishte nuk kam nevojë për avokat. A e caktoi gjykata sepse në bazë ligjit ju jeni të obliguar të keni një avokat në bazë të dyshimit që keni. Unë mund të mos jem jurist i mirë, por në fazë tjetër të procedurës është detyrueshme të kam avokat, jo në këtë fazë. Pra supozoj që në fazën tjetër kur mund të jesh akuzuar, po mund ngritet akuzë me sa di. Jam shumë i sigurt, por në këtë fazë nuk ka qenë obligueshme dhe e kam nënshkruar në dokument që s'kam nevojë për avokat dhe s'kam nevojë për avokat. E kam thënë këto jo vetëm tani. Në një pjesë studieve e kam thënë edhe kur është votuar gjykata speciale, edhe kur në atë kohë është pas ndani fond nga qeveria e Kosovës për të mbështetur të akuzuar të mundshëm, unë atëherë kam thënë që nga ai fond asnjë cent nuk do të harxhej këtij vendi, jo thjesht pas mos e harxhu, por nuk kam nevojë dhe nuk do duhet që ne të harxojmë dash nga ky
nga i fond për të mbrojtur sepse mendoj që UÇK-ja ka nevojë ta mbrojmë ne e ju ne të mbrojmë. Nuk do ta bëni së ardhmen, zotë Selimi, në rast se do të ndodhë që të thirrni prapë të jeni dëshmitar, s'do të përdorni avokat. Do të mbroni vetë. Asnjëherë. Nuk do të kam nevojë për avokat. Te pjesa ku e përmendet që s'jeni intervistu për veprimet e pas luftës. A besoni që është zgjidh ose është sqaruar çështja përfshirjes së emrit tuaj në vrasjen e Xhemal Mustafës, jeni përmend shumë shpesh. Kush e përmendon? Që qeni përfshirë. Kush e përmend? Ka pas teme tash s'po them kush, por a besoni që është sqaruar kjo çështje? Po në fakt që nuk ti sa po bënë një gjë të ngjashme. Nuk, unë thash përfshirje zotë Selimi. Është përmendje. Tash kush e ka përmend? Mund të diskutojë edhe këto. Jo, është shumë e rëndësishme. Po, sqaroni ju pra kush e ka përmend. Po, shumë është e rëndësishme kush e ka përmend. A ka gabim që është përmend, a ka rajt dikush, e ka bëu qëllim shumë dikush. Ka pasur raporte televizive, ka pasur raporte televizive që duhesh me sqaru vet apo jo? Kush e ka bëu? Në fakt nuk kemi detyruar me sqaru. Jo, si rast. A besoni që i është dhënë fund kësaj çështje në Hagë? Unë mendoj që në radhë të parë, pikërisht këto veprime, për ta fshehur të vërtetën rreth vrasjeve të masluftës, janë krim në vetvete. Pra, kur dikush mundohet ta hamendsoj, ta hetoj rrugën e zgjidhjes së një rasti, është krim në vetvete. Edhe unë mendoj që edhe për zotin Xhemal Mustafa, për cilin kam pasur dhe vazhdoj të kem respektin e njëjtë siç kam pasur, madje akoma më shumë tani, unë mendoj që çdo veprim i tillë për ta hutuar drejtësinë, për të hutuar hetimet, ose për ta fshehur të vërtetën, është krim i cili po vazhdon edhe ndaj tij, por edhe ndaj të përmendurve, në këtë rast ndaj meje. Ndaj po, shumë. Sepse unë kam qenë i atakuar me një krim të tillë. Edhe mendoj, jo aq sa ka psuar zoti Xhemal Mustafa nga kjo vrasje, por kanë psuar të tjerë. Dhe duhet të them edhe gjë, që krimet e pas luftës, një ndërlidhje kanë me një tjetër. Nuk i di mirë, por një diçka e kanë të dukshme, që janë bërë për të mos u zbuluar. Kur qëllimisht janë qenë organizuar mirë apo jo? Po duket që kanë qenë të organizuar shumë mirë për të mos u zbuluar. Ama unë mendoj, ky supozim jam. Kam bërë analizë ime. Vetëm është tani pyetje që ndërlidhet me këto. Ama unë mendoj që një po të zbulohet. Do ti Ama një vegza po flasim për krimet e masluftës, vrasjet e masluftës, por nuk ka qenë zbuluar vrasjet që kanë ndodhur gjatë luftës, zotë Selimi. Për shembull përmend Bellanica nga VB-u, krejt anëtar të shtabit. Po ka ato janë proces tash shpjegoj ka përfunduar procesi. Ka përfunduar. S'dihet. Ka përfunduar. Jo, s'ka Pak të njerë ka përfunduar. Kto ka përfunduar, nëse hapet në Hagë është nëse hapet në Hagë diçka tjetër, po flas për institucionet që kanë qenë Lima është shpalli pafajshëm. Domethënë, gjithë anëtarët e shtabit përgjithshëm nuk kanë dhënë një përgjigje kush ka shkruar komunikatën e caktuar me cilën janë vrarë njerëz. Kush? Domethënë po flasim për përgjithësitë shtabit përgjithshëm. Asnjë prej anëtarëve nuk ka dhënë një përgjigje sakt. E VB-ja ka përcjell rastin dhe din sakt çu ka shku. Në anën tjetër. Kujtohet edhe deklarata që ka dhënë te prokurorja Zonja Hajdari rreth këtij rasti. Po që për mos me ta marr kohën se Po, okay. Jo vetëm po duam të thonë si përgjithësi, domethënë nuk është që nuk ka pas tentim për mos bardh vrasjet, por nuk ka dalë asnjë përgjigje që kishte mu a ka ndonjë rast që ta shpjegoj lutem. A ka ndonjë rast për vrasjet e masluftës? Po ta shpjegoj, sa hala nuk e përfundova. Të gjitha janë të hapuna derisa janë Ka proces ngritën për VB? Domethënë, këto po me ngrit proces. Zoti Selimi, vetëm pak i merr. Flasim për shtabin e përgjithshëm si një strukturë me përgjegjësi të lartë. Pse po i di shtabin e përgjithshëm të masluftës? Ta shpjegoj besoj se jam të halot të maslufta, në luftë jam hala, jam te Bellanica, zoti Selimi, ajo është në luftë. Okej. Po flasim për shtabin e përgjithshëm me një përgjegjësi shumë të lartë. Edhe gjithë anëtarët e shtabit përgjithshëm nuk e marrin përgjegjësi dhe na thon kush e ka shkruar komunikat. Madje drejtori politik i UÇK-s sot komunikatin e shkruar Banhofeve. Para mendoj çfarë deklarate jep. Tjetra, pas luftës, ju keni qenë ministrin qeverinë e përkohshme të Hashim Thaqit, keni qenë ministri i mbrëmshëm. Unë ju kam dëgjuar edhe më herë duke thënë se nuk janë lajmëruar rastet në ministrinë atëhershme që kom udhëheq. Unë përgjegjësinë ka pas sesion të sigurisë e tjera. A ndini sa do pak përgjegjës, paktën moralisht për gjitha ato raste që kanë ndodhur kur ju keni qenë ministri i mbrëmshëm, sa i ka qenë pushtet. Qeveria përkohshme e Republikës së Kosovës në krye Hashim Thaqin ka qenë pushtet derisa ajo në maj zgjedhjet e para pas luftës. Pyetja konkrete, a njiheni përgjegjës, të paktën moralisht, për shkak se do duhet ndihesh edhe sipas detyrës nëse ndodh një vrasje e jo qindra vrasje që ka ndodhur atëherë, gjatë kohës sa keni marrë atë pozitë. Dëgjoni tash, radhë por.
Pyetja juaj është pak me spec. Keq më spec, përgjegjësi institucionale. Që ka që kuptoj. A ka qenë që PK-ja institucion? Një minut. Ta shpjegojmë për fillimet. Përgjigjen tash. Ta shpjegojmë për fillimet. Jo, e kuptova shumë mirë. A keni udhëhequr institucion? Veber. A keni udhëhequr institucion? Pyetje shumë konkrete. A ka qenë Ministria Mbrojtësisë institucion, pastaj mund të shumë përgjigj lutem. Se u flasim për përgjegjësi institucionale në këtë rast. Po do të thoni po jo. Dëgjom. A ka qenë as ka qenë institucion? Nuk më nxjerr mua atrash. E para, po duhet të treguar se institucion ka qenë. A ki dërim të dëgjoj? Po, shumë. Çu shkam në dërim të dëgjoj ty. Hajde do. E para pyetja, po të kuptoj, pyetja pak me spec, do dakord. Kjo është mjeshtri. Jo me spec, a ndjeni përgjegjës? A ndjeni përgjegjësi? A ndjeni përgjegjësi? Po përgjegjësi po fjalë. Për përgjegjësi se si kom pas? Unë thash përgjegjësi të paktën morale, më fal, keni qenë ministër i mbrëmshëm. Dëgjom, ministër i mbrëmshëm keni qenë. Natë e parë ndjej dhimbje. Gjithë ndjejmë dhimbje. Si ndjen edhe ti? Absolutisht. Po. Dhe natë e dytë, unë nuk kam pas asnjë përgjegjësi në fushën e sigurisë më shumë se ti. Ç'është ky pas? Nëse un pun ministër, ju keni qenë ministër. Dakord. Mos harrojmë herë. Qeveria e Përkohshme e Kosovës është themeluar në prill të vitit 1999. Ka zbrit në rrafsh në qytet në qershor të vitit 1999. Është shuar me vendim në janar 30 janar 2000. 6 muaj. Po. 30 janar 2000. Për 6 muaj. Zilet e veshi, qoftë Këfuri, qoftë Unmiku, qoftë përfaqësuesi i Unmikut atë Kushneri, qoftë kushdo që ka fol për qeverinë e Përkohshme. Dhe për Ministrinë e Rendit Publik në veçanti, na ka përsëritur për çdo ditë. Nuk keni kompetenca në fushën e sigurisë. Nuk guxoni të ushtroni kompetenca në fushën e sigurisë, keni pas zile në vesh. Megjithatë do njerëz të veshur me uniforma të zeza i ke pas. Dakor, ja zeza. I ke pas. Çfarë kompetencë keni pas? Një minutë. Do njerëz janë arrestuar prej atyne për prishje të rëndit të cilësisë publike. Përderisa na keni marrë zile në vesh, që nuk keni kompetenca, nuk keni qeveri, dhe sot kërkohet për nesh përgjithësi, për atë kompetenca që keni pas, unë s'kam këtë përgjigje. Çka keni pas kompetenca? Nuk mi ke dhënë kompetenca. Çka keni pas kompetenca si ministri i Rendit Publik? Asnjë gjë në fushën e sigurisë. Çka keni pas? Po thuni jon për çka? Dëgjoj jam, në asnjë gjë në fushën e sigurisë. Po me çka e morën atëherë? Po me çka jeni marrë për ato person? Me çka e morën atë? Po, me çka e morën? Që nuk është hera parë që është shpej. Kem pas bashkëpunim shumë ngushtë me institucione ndërkombëtare, qoftë me Këfurin, në atë kohë edhe me komandantin e Këfurit, drejt për drejt, me takimet shpeshta. Kam qenë në atë kohë edhe antari përhershëm i një komisioni për sigurinë atë kohë që ka qenë këshillues për siguri për Këfurin, bashkë me faktorë tjerë, edhe pakicave, madje ka pasur përfaqësues të pakicave në atë kohë, jo vetëm të institucioneve tona. Jam marrë me evidentimin e gjithë të vullnetarëve, të cilët kanë aplikuar në policinë e Kosovës, të cilët sot janë policë të Kosovës. Kemi pas marrëveshje të përbashkëta edhe ndër institucionale, nëse quhet kështu, pavarësisht që kemi qenë institucione fiktive në atë kohë, jo efektive, edhe me qeverinë që ka ardhur nga Bukushi në atë kohë me zotin Tastena, do këtë ka pas? Po. Ministër homolog, kemi bo marrëveshje të përbashkëta, kemi përbelu lista, ja kemi që Unmiku si ka bo policë të Kosovës. Ka qenë aktiviteti jonë kryesor. Të cilën aktivitet e kemi ndërprej me datën kur ka ardhur kërkesa që institucionet e tilla që ato quhen qeverinë në hije, pra qeveria në hije, të shuhet dhe të fillohet të hapet rrugat këtë kësë në atë kohë. A keni pas strukturë? Çka i bie strukturë? Njerëz të veshur me të kaltra, siç e thatë. Kemi pasur njerëz të cilët kemi pasur njerëz të cilët kanë punu. E dim raste që janë sill ata njerëz. Çfarë përgjithësie kanë pasur ata njerëz? Po, nëse dini raste që janë sill ata njerëz, atëherë denonconi vëllai, s'po di çfarë më thon, por kupton nuk. Jeni ministri i tyre, çysh? Edhe një herë, a më ke dhënë kompetenca që më kërkon sot? Çata njerëz kanë pas përgjegjës. I merr, a më kush ka qenë përgjegjës aty në njerëzve? 5, 2, 3, 10, kush ka qenë? Dëgjom, a ke dhënë kompetenca në atë që më kërkon sot? Kush ka qenë përgjegjës aty në njerëzve? A ke pas kompetenca që më kërkon sot? Çfarë shpjegoj? Fal. Nëse ju keni qenë ministri i Rendit Publik, unë kam qenë njëri prej këtyre njerëzve, edhe unë kam bënë veprim, unë kam bënë porosie ke marrë për meje. Ta shpjegoj bre. Po jo, prit. E kam bënë veprim. A ke qenë varësi jami? Cila ka qenë porosia që ke marrë për meje? S'është më rëndësi porosia. S'është më rëndësi porosia. Që ti e ke ditë kush e umon. Po e di edhe sot? Absolutisht, i din ata kush kanë qenë. Po dhe sot i di kush janë. Çdo veprim të keq që kanë mujt me kry, ju jeni përgjegjës. Se jeni mbikëqyrë si tyne, keni qenë mbikëqyrë si tyne. Ata kanë funksionuar besoj duhet të vërtetuar e kanë bëu ata. Jo, sot Selimi vërtetuar e kanë bëu ata. Po di ti po kanë diçka që asum ke dhënë. Sa rishë ministër atëherë. Se su largoj që më thon djema unë s'kam bëj me ju, unë veç po i bëj këto listat me. Po pse se ke pyetur edhe thashë pse kanë net kryeministër ose Bukushi pse kanë net kryeministër në Exem. Po kur vini pyes edhe ata. A pyet edhe ata mos po të vjerani mua i kombit publikisht, po ju pyes ju mos i keni qenë ministër i tij, për çfarë? Dakor. Absolutisht. E përmendet
një periudhë kohore 6 mujore, që fiktivisht keni qenë minister, që është quajt i rendit publik në atë kohë. Ju keni qenë 27 vjeç, sa e di unë në atë kohë, në moshë relativisht i ri. 28. 27, 28. Nësë më hop një vjetë. Mirë. Pak. 27 kam qenë luft. Për gjatë asoj periudhe, llogaritet që janë vrarë dikun 450 njerëz. Që shorë, 99, janë do lista zyrtare të mikut, deri në fund vitit 99. Ka qenë shifra lufte. Shifra lufte. Për flasë statistika lufte kanë qenë atë kohë. Si do qoftë, duke ditë profilin e juj, ju keni qenë me pozit tepër të rëndësishme në UÇK. Keni drejtu policinë ushtarake. Ju. Sa e di unë? Ju, asnjë. Njën e prej tyne. Ja, ki ka vjen. O mirë dhe votash... Shisha ka qenë, zëtë. Dishe ka qenë shërbimi informativ, s'kam qenë GTESH, kam drejtu operative. Operativ, mirë. Operativen. Operative. Detyrimin operative. Që është njëna prej drejtorive ma të rëndësishme. Po thuj se ma rëndësishme. Sa e kuptoj unë. Tash, duke ditë krejt këtë fuqi, krejt këtë pesh, krejt këto që e ke pas. Dhe ngjarjet që ka ndodhur vazhdimisht në atë kohë, për 6 muaj keni marrë pozit ministrit, nuk më kujtohet mu gjatë shfletimit të arkivave apo çështje tjera të jeni deklaruar ndonjëherë për ato raste, po flas në atë periudhë sa keni qenë ministër. Domethënë nuk më ka ra me pa diçka që ka pas një deklarat të ju, qoftë një thirrje, qoftë një diçka, nuk ka ra. Kjo nuk do të thotë që nuk ka ndodhur. Nuk ka ndodhur. E dyta, në kuadër të ligjit për veteranët e luftës, apo si quhet kjo, me këtë ligj ju i keni dhënë kompetenca veti, me këtë ligj ju keni kriju strukturë komanduese, shtapin e përgjithshëm, drejtori, të gjitha janë ligj të miratuar nga Kuvendi i Kosovës. Nëse në të kalume, zoti Limaj, apo dikush tjetër është mbrojt në Hagë dhe ku do qoftë, se nuk ka pas strukturë komanduese, ndërkohë është miratu një ligj prej Kuvendit Kosovës që juve ju jep përgjithësi komanduese për gjithë ato. A mendoni se ky ligj që është miratu prej juve dhe me votën e juj për veteranët e luftës, ka me qenë pika kyçe që edhe juve si antari i shtabit përgjithshëm me ju ndjek, jove për një rast që ju kanë thirrë si dyshum, po për përgjithësi komanduese në rastin e zhdukjes njerëzve, vrasje, burgjet, torturat e vepra tjera. Nuk është hera parë, po e përsëris sepse ja vlen me u përsërit. Ushtria Shqiptare e Kosovës. Ju që s'ka pas, po ka pas një shtab udhëheqës që ka qenë shtabi përgjithshëm i GJK-s gjatë gjithë kohës së veprimtarisë saj. Kur se kam thënë, as nuk e thamë, edhe nuk jep të drejtë kërkujt, me thonë që nuk ka pas hierarki, shtab përgjithshëm, strukturë të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Kështu kam thënë, sa herë jam thirrë, qoftë në intervista, qoftë në gjykata, qoftë si dëshmitar, edhe si i dyshuar, gjithmonë e kam thënë dhe vazhdoj të them që ushtria shqiptare e Kosovës ka pasur piramidën e vetë, ka pasur hierarkinë e vetë, strukturën e vetë, dhe unë, bashkë me kolegët e mi, jam njëri ndër ata, të cilët mbajnë përgjegjësinë, ashtu siç mbajnë përgjegjësinë e organizimit të kësaj lufte, ashtu mbajnë përgjegjësinë e gjithçka që ka ndodhur për luftën e ushtrisë ndar Kosovës. Madje edhe krimet që ka ndodhur. Si qëllim. Mos më nxjerr te krimet se nuk jam te krimet. Mirë, mbajnë përgjegjësi për gjithçka. Mbajnë përgjegjësi për qëllimin edhe objektivat që kemi pas edhe kemi shtypur para tek kësaj. Nuk mbaj përgjegjësi për asnjë veprim individual që ka qenë jashtë objektivat të ushtrisë ndar Kosovës. Në çështë shtabi, po do të them. Asnjë përgjegjësi individual të askujt. Unë mbaj përgjegjësi për komunikatat. Është interpretimi dyfishti në përgjegjësie kjo. Interpretimi dyfishti në përgjegjësie. Sepse kur marrën përgjegjësi për gjithçka, për qëllimet. Për qëllimet. Maj përgjegjësi për qëllimet, për strukturë, nuk maj përgjegjësi për konspiracione as për veprime individuale kërkujt. Nuk i denuncova, nuk i akuzova, as nuk i paragjigova, por unë nuk jam aq budall, sa më thon, kurdo që ka bën ai budallë ka atje, që unë nuk e di, ta kam përgjegjësinë e tina. Jo. Le të përgjigjet vet. Ama ushtria shqiptare e Kosovës ka qenë qëllim. Lufta e saj ka qenë qëllim, ka pas target, ka pas objektiva, për të cilat ne të gjithë jemi përgjegjës. Unë nëse do të bëja një organizatë cila ka qëllim dhe në kodër të qëllimeve
saj ka dhe platformë dhe strategji për të bërë punë. Që është temë tjetër. Ushtria zyrtare e Kosovës ka pas hierarki, ka pas organizim dhe ka pas qëllim. Hierarkinë, organizimin dhe qëllimin e saj edhe një pikë rreth kësaj çështje. Në kuadër të kësaj përgjithësie qëllimit të gjitha këtyne, mbas të asaj që kam lexuar në kuadër të deklaratave të LPK-s në atë kohë, pastaj të shtabit përgjithshëm të QK-s, pastaj komunikatat e lëshume, të cilat kanë numra dhe janë të botuara në një libër të avokatit Gafur Elshani. Aty, përveç targetit që ka qenë Serbia, ka qenë target edhe Ibrahim Rugova dhe LDK-ja. Nëse hymë me vëmendje, i lexojmë ato komunikata, thuj se nëse cilën Ibrahim Rugova targetohet si tradhtar, që mund ta ketë fundin si pengesë, madje ka pas kërcënime të hapuna posa asaj që e pat bëu zoti Thaçi në atë kohë, edhe për rastin e marrëveshjes për universitetin, edhe për takimet që kanë pas në Shënigjidio, çka ka qenë ajo. Të gjitha këto komunikata të lëshume nga shtabi i përgjithshëm i UÇK-s, prej të cilave nuk ka pas denoncim, pra ka kërcënime edhe objektiv i qartë se duhet luftohet, sikur se Serbia, po ashtu edhe LDK-ja Ibrahim Rugova. A i keni lexu kohëve të fundit ato, a keni njohuri për krejt gjithë ato, edhe a moni përgjithësi për këto komunikata? Pyetja ma e drejt për drejt, a e keni lexu kohëve të fundit ato? Po. Sepse nuk dyshimi s'është që si e keni lexuar atëherë, po tash me ju rifreskuar. Po kohëve të fundit e kam lexuar më shumë se atëherë. Ti je i sigurt? Nevojite. Ti je i sigurt, ju marrëm kohët me më mirë. Bebe. Më falë që nështë apo duhet me qenë pak edhe i shkurtur edhe konqes. Nuk e kam qëllimin me i kësaj teme, sepse nuk besoj dikush prej kolegëve të mi që ja kthen gjoksin të lasheve që ka UÇK-ja ma shumë se anë. Sa unë po, se di që ma shumë. Zakonisht nuk e kthe shpinën të lasheve që ka UÇK-ja. Por, e kam thonë, mendoj edhe në studion të uj, që unë nuk marrë përgjithsin dhe nuk e kam hartu asë një komunikat të vetë me të ushtërisë shqiptare të Kosovës. Jo që nuk do të kësha bonë, ashtu? Po me atë përmbajtje jo, ha? Por, jo, se kam bas një pëjtyne, se s'ka qenë puna imja. A distanconi pëjtyne tash? Kur ti kuptoj rasteve këqija, këtë raste të këqija kanë ato komunikata. Kur ti kuptoj se cilat në fakt janë komunikatat e UÇK-s, të cilat janë. Po janë të botuame më ato? Avash. Kështu më po dalin në fakte të reja që tash na pas kanë shkuar bi Banhofit. Fakt nuk është, është deklarat. Si të qoftë. Bi Banhofit deklarata për protagonist dhe është fakt. Ja, deklarat është. Fakti duhet mu provu. Okej, dakor, po. Është deklarat. Atë po presim prej deklaratës. Fakt është libri Kosova i botuar nga Gafur Elshani, për të cilin Kosova që ka, ha? Kosova më duket quhet. Ja, dokumentat dhe artikuj. Ka thënë që kam lexuar kohëve të fundit. Me çysh doken kur i lexon ato tash? Allah i le çysh doken. Ama kujtë se keq. Keq, ha? Nuk mund t'jem qaq i ftëft sa me të thonë ty. Por zoti Selimi, nëse ato ka ndodh, a besoni që dikush duhet me dhonë përgjithësi? Për që ato që ka ndodh. Nuk po e konstatoj cila është fakt, cila është e vërteta. Po, për marrje përgjithësisë nga shtabi i përgjithshëm i UÇK-s. Sepse tash shohim një lloj distancimi se të paktën që askush, jo vetëm ju zoti Selimi, po askush të paktën ju po e thoni që si ku mbo. Të tjerët bashkolegët juaj këtu as që dojnë me diskutu për atë punë. Kishim Ermal Selimin kujtohet. Tha, për besa nuk e di kush e ka shkruar ata. Se dhe në thaj. Kishim tjetër, domethënë, faj nuk të ka rajt. Po kush e ka shkruar zoti Selimi? Kush e ka bë? Dora dhe kujt gabo ato. Sepse ka ndonë në emër shtabit. Sepse ka ndonë në emër shtabit, nuk ka pas as atë kohë, me sa kujtoj, tash reagime, s'o shikujtoj atë kohë, po tash reagime nuk ka. Kërkim falje për komunikatën 59 në drejtim të Ganigjerit. Mirë, ashim thash, po, president, por nuk ka pas reagime atë kohë që me i kundërshtu format se si po dalin ato domethënë komunikata. Po, si përgjigje tuaj, i lutem, pja kërkoj një nderë. Atyre, kërkoj nga këta njerëz që le të thënë ata që si kam shkujtonë. Mosëm
më shtin që tem. Më shtin që tem, se nuk po muj me hi fort këtë tem, për arsye këtë. Po kërkojmë jetë dhe në gjatë që kemi kërkuar nga gjithë subjektive. Për arsye objektive dhe praktike. Ne kemi pyetur Ermal Selimin, këtë komandante që kanë Ermal Selimin nuk ka qenë. Ju e sapo e thot pyet ne ata, ne kemi pyet gjithë prandaj pyesim edhe juve. Se keni pyet thashën për shembull. Po. A kam vuçi ka komunikatat ata? Ne kemi pyet për komunikatat. Falje për veprimet. Tu kemi pyet. Ka pas po ashtu dilema sigurisht ju. I ka kërku falje Ganigecit për komunikatat. Ato e di mund të mas mirë arsyeën e kërkimit të faljes. Ka thonë që s'kam shkruajt komunikata ashtu thonë. Tash mos të kapëm për fjalë, nuk e di saktësisht ka thonë. Jo, shumë rëndësi me ditë. Por, nëse ai thotë se kam shkruajtur ne, atëherë në kontekstin që ka thonë, i bjen që është distancu për i tyne dhe thotë që nuk i ka shkru asnjë për këtyne. Jo, unë me se përkuptoj, përgjigja ime është kjo, nuk është e vërtetë. Hashim thoi që ka shkruar komunikatat? Hashim thoi që ka shkruar komunikatat? Hashim thoi që? Po. Ka udhëhequr detyrim politike këtij vendit. Dhe i ka shkruar komunikatat? Ai është autori i komunikatave? Nuk është po në autori, por unë për shoh që të mos ma lemi slut na qësu. A din so pak ku folëson dhe ju do vish për ndihmë. Vish po do më ndihmu. Ky zoti Selimi është ka adresa në cilën po thot pyeteni njerin që do të pyet dhe jo mua. Nëse thot ai njeri që unë s'kam shkruar komunikat, ju lutem ne me sjell kanë nuk e di ka thonë këta që s'kam shkruar, po tash. Ma gjeni regjia deklaratën e presidentit thotë për komunikatën. Ja kam bërë si Ganigecit. Ne emision veç për çat punë. Po, apo e lexojmë. Mund të më lexoj çka ka thonë zoti Selimi nëse jeni interesuar, po nëse s'jeni unë po e lexoj. Po mirë është. Ai nëse intereson opinioni sonë po nuk mund t'i kujtoj për thot gjitha deklarimet, por mund të them se gjatë luftës sikur që ka edhe sot ka ndodhur abuzime në luftën UÇK-s dhe emrat e individëve saktuar. Janë lëshuar deklarata nga banhofet për të përçarur UÇK-n dhe për të krijuar konfuzion për të cënuar njerëzit. Domethënë ai pe hek përgjegjësinë prej tij. Edhe po thot komunikata me numër 59 është një komunikat abuzuese që nuk i takon UÇK-s, drejtori politik i UÇK-s po thot, është nxjerr pa aprovim në shtabit të UÇK-s nga individ keqbërës. Shaka desh me thonë me këto, ai di mas miri. Edhe thotë është lëndu luftëtari orëve të parë të UÇK-s Ganigecit dhe familja e tij dhe unë shpreh ndjesë dhe keqardhje pse kjo deklaratë disa të tjerë abuzuese kanë ndodhur. Që kjo deklaratë është meni fjali i tij, meni pasos ti që këtë deklaratë e ka shkruajtur një individ dashakeq pajtohem plotësisht. Po mund të më shkruaj. Por ai është Hashim Thoqi. Hashim Thoqi ka shkruar komunikatën 59. Komunikatën 59 është hartus dhe lshush është Hashim Thoqi. Me cilën Ganigeci shpallë tratar? Ka që kisha unë për ju sonte shihem në emisionin. Jo. Mos e vizitos, s'ke nevojë. Jo. Kemi edhe 25 minuta. Shihem në emisionin. Dolemi nesër është 22 vjetori, nesër është 22. E pandërgjeshme, shumë e pakëri poshtë me lshu me boqit deklarim. Heshtë morë të ke funit. S'po kur përqit komunikatët është me hesht ky. Me thonë s'dija, kom gabua, s'kom gabua. Po nuk besoj se guxon me hesht në raport me vllaznit Geci. Këtu është. Ai ka borxha? Po tash. Sugjerojmë që jep zoti Selimi që do me hesht. Zoti Selimi, nesër bën 22 vjet nga dalja e parë publike e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Keni qenë bashkë me atë personin të cilin e nxjerrëm deklarat. Me atë personin jo, po me general Daut Haradinaj. Me general, po desha ta them. Me personin i cili ishte në deklarat është generali Daut Haradinaj. 22 vjet pas. Por 22 vjet rëndësia i mbetet e njëjta kësaj date. Edhe unë Dauti kemi pas nderin që kemi qenë edhe në këtë ngjarje, por gjithsesi që kemi qenë edhe bashkë me heroin Muj Krasniqi. Po, në këtë ngjarje, i cili është ndër më meritorët tek e fundit. Jo vetëm për shkak të daljes, por për shkak të kontributit të tij në ushtrinë shqiptare të Kosovës. Dhe kur e kujtojmë dhe përsërisim nuk bëjmë keq. Nuk duhet asnjëherë se kam një vetën i bezdisur të përgjigjem për këtë temë, ndoshta jam shumë i pyetur që ndaj spaku me këto data, të ndaj frymen e asaj ngjarje me opinionin tash. Jam shumë i nderuar që jam pjesë e asaj ngjarje, ashtu siç jam akoma më i nderuar se jam pjesë e ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe kur përmendet ushtria shqiptare e Kosovës, asnjëherë nuk përjashtohena dhe nuk harrohena. Cin do kontest. A ka qenë momenti besoj kështu më i miri juaj i luftës kjo që keni bërë atë kohë 97? Ka dhe shumë kujtime tjera për kjo. Unë duhet të jem shumë i sinqert me ju. Në kohën kur ka ndodhur nuk se kam vlerësuar kaq shumë. Nuk e kemi vlerësuar kësajna. Keni menduar se është një detyrë
njëna prej detyrave tona. Si keni përmenduar që bëhet e madhe, se ka shumë diskutuar. Sido që tjetër në kohën kur ka ndodhur data 28 nëntor për shkak se ishte domethënë që t'i jepet shenjë daljes së parë publike të UÇK-s. Kishte shumë dilema nëse ishin ushtar të vërtet, ende nëse po flasim për 28 nëntorin e 1997-s. Kishte njerëz të cilët mendonin që këta nuk janë vërtet ushtri çlirimtare e Kosovës, kishte njerëz që mendonin që janë grupe të cilat ishin orkestruar nga Serbia për ta ndezur luftën në Kosovë. Pikërisht kjo dilemë e ka bërë më të nevojshëm daljen tonë publike dhe ofrimin me afër njerëzve për të na njohur. Dhe e kanë nxjerrë dhe nevojën e asaj kohe, po flas për fundin e vitit 1997, që ne të bëjmë një hap më tutje që të jemi edhe më afër opinionit, më afër publikut, që të na njeh opinioni se kush jemi dhe kush është qëllimi jon. Tash nuk mund të them që është zgjedhur data 28 nëntor për të marrë pjesë në një varrim, sepse s'kemi mundur ta paramendojmë gjë të tillë. As s'kemi mundur ta paramendojmë datën se kur do të na sulmojnë serbët, siç ne kanë sulmuar me datën 25 nëntor të vitit 1997, siç ka qenë sulm në territorin e përgjithësisë së asaj kohe Abedin Rexhës, i cili vepronte në Runik dhe fshatra përreth. Dhe njëherë opinioni ndoshta e ka të freskët akoma, por ngjarja e 28 nëntorit ka nisë me datën 25 nëntor, kur një ekspedit e kamufluar ka shku me zbulu, eventualisht me sulmu nisin ton, që ka qenë, komandant cilës ka qenë Abedin Rexha Sandokani, nevojnik. Ai është kundërpërgjigjur sepse i ka identifikuar, pastaj ka pasur edhe një autoblind e cila ka shkuar me disa automete tjera, dhe i ka pasur kundërpërgjigje që serbët nuk e kanë pritur ditë, dhe ne çfarë kemi ditur, ose çfarë kemi kuptuar që mund të ndodhë, që të nesërmen do të sulmohemi me ekspedit luftarake në këto pika ku tashme ndodhi përpjekja dhe i kemi paraprit rastet, u kemi zënë pritën para se të vinë në pikën, në destinacion dhe kështu ka ndodhur. Që ka qenë pastaj 26 nëntori, dita kur shënohet edhe ballafaqimi i parë, ta quaj frontal mes forcave tona dhe forcave okupuese serbe në atë kohë në Drenicë. Ludovic? Po, Ludovic quhet, ose rezervuara, Ludovic quhet një pjesë ku ka qenë e përshtatshme për ne, dhe në fakt ndoshta ata, siç u po, edhe nuk e kanë pritur një, si thosh, një kundërpërgjigje tonë, sepse përderisa ka qenë një konvoj i përforcuar me mjete të blinduara edhe me mjete ushtarake, po ashtu i përcjellur edhe me helikopter nga ajri, atëherë ata kanë kuptuar që do të kenë rezistencë, por në këtë rast rezistenca ka qenë më e madhe se sa ata e pritën dhe u kthyen e vranë ne mësues në shkollën që ta sot mban emrin atij mësuesi Halid Gici në Llaush, i cili në fakt të vdiste nesërmen në spitalin e Mitrovicës, që në atë kohë i binte që të varrosej të pas nesërmen, si ka qenë data 28 nëntor. Ka pasur rast, më duhet ju falenderoj edhe herë familjes, që ka pasur mundësi që zakonisht në këto raste ta kryjnë varrimin, por kanë pasur mundësi ta kryjnë varrimin datën 27. Por e kanë shtyrë për datën 28, po pa e ditur saktësisht se çfarë do të ndodhë me datën 28, sepse në fakt edhe ne ata kanë shtyrë për shkak 28 nëntorit Vlorës ju. Dhe ne në fakt në këtë fatkeqësi jemi bërë bashkë me dhimbjen e kësaj familje, po gjithsesi edhe për te dhimbjes e kemi bërë edhe një veprim që ka qenë dalje publike e UÇK-s, një dakordim rrethanor. I asaj kohe ku kemi shkruar të përpiluar dhe një letër që i kemi drejtuar opinionit, letër cila nuk ka ndaj, ku më ditë ndaj farë përmbajtje shumë të madhe sot, nuk dhe sa kisha shkruar ashtu, po sot është jetë, kjo ka qenë momenti i daljes. Por, unë këtë dalje nuk e mbaj veç të unë e të Dauti e të muja, ose këtë ngjarje, gjithsesi të secili që ka qenë aty, edhe të ata që kanë shkuar para nesh në mas, ku ka qenë e mushur një mas e madhe, flitit që kanë qenë deri dikon rreth 20.000 veta, nuk jam shumë i sigurt, por flitit ka qenë mas e madhe e solidaritetit në këtë rast, edhe atyre që na kanë mbështet nga jashtë, edhe atyre që na kanë ndihmu për shku atje, domethënë kemi qenë të gjithë ata, jemi si thosh bashk veprimtar në këtë dalje publike, pavarësisht që mund ka rasti me lexu ato të letrat të cilën kemi shkruajt pothuajse një natë më herët ose parafërsisht ka mëngjesi asaj dite.
Ke ndonjë pyetje pikërisht për atë rast? Te sqarimi i si u vendos çështja e maskave, se dulet me maska dhe që shëron nuk i di për atë deklaratë realisht bashkë për me lexu. Ai çfarë ne ram nuk i di që është moment për të dalë. Edhe si tu shka qenë d'akordim i të gjithëve pothuajse që është momenti për me dalë. E dyta, për shkak të maskës, ndoshta unë e di që ka qenë edhe një sistem i mumjes që unë të dalë me maskë, për shumë arsye tjera, por paka shumë se cili kemi qenë personat pa njohur në dalje. Pra kemi arritur që muja cili ka pasur i mjekat e pazakonshme për ta dhe i palë syze të kamufluar si syze dioptrie, në fakt nuk kanë qenë me dioptri, ka qenë pa dioptri. Si roker. Ma dhja të syze ka një farë historie që lidhet me Zahir Pajazitin. Dauti ka qenë person që nuk është njoft në atë zonë. Unë nuk kam pasur që të shkuh në atë ku shehet jetë ftyrës përveç se me vu maskën. Edhe nështë s'po du të quj skenografi, po edhe dukja ka qenë e tillë sa që mendoj që ka mbërë një efektin e vetë. Por edhe me pacient të tjerët me maska, edhe unë me pacient pa maskë, nuk besoj që ka qenë shumë më rëndësishmja në atë moment. Cila ishte historia e syzeve në lidhje me Zahir Pajazitin? Në takimin e fundit, po është kështë detaj i veçantë, në takimin e fundit që kam pas me Zahir Pajazitin, ku kemi pasur takimin e fundit shtabit në Prishtinë atë ku të përbashkët, në mbledhjen e fundit shtabit para vitit 3 1996-97, kur ka marrë nga prekazi për të marrë pjesë bashkë në Prishtinë në mbledhjen e shtabit. Pas mbledhjes, atë natë kam shkuar dhe kam kalu natën te baza ku ka pas Zahiri, ka pas një shtëpi me qira, në Top Hana më duket. Dhe të nesërmen kemi dalë, se të kemi thyrë rregullat dhe kemi dalë në qytet. Prishtinë. Është një histori e veçantë, mënyra që të cilën ndoshta edhe ndonjëherë edhe mund ta shkruajmë pse jo, por kur kam dalë në qytet në një shitore të optikës mbrapa teatrit, kam përshtypjen që është akoma. Për të kamuflu pak a shumë, se unë nuk isha si person me syza. I kam thënë Zahirit futu që të dhe mblemin i parë syza që ishin në vitrinë, pa dioptri, që t'i kam si kamuflazh. Dhe i kam përdorur ato syza shpeshherë si kamuflim ku kam lëviz dikush për mos u njohur që jam unë. Dhe ato syza i kemi marrë devon, madje të njëjtat syza janë që të cilat i ka përdorur edhe vetë muja mas disa muajve si është vrarë Zahiri, ka përdorur muajin dalë në publikut të qytetas. Se ku kanë mbetë më vonë ato syza nuk e di, por janë të njëjtat syza që i ka ble Zahiri në atë natë ku kemi pasur mbrëmjen e shtabit përgjithshëm në një shitore mbrapa teatrit, ku kam përshtypjen që edhe sot është e njëjta shitore. Kush ka qenë komandanti i shtabit në Prishtinë? S'kemi pasur në atë kohë komandant, kemi pasur një udhëheqje kolektive dhe vendimore kolektive të bashkët. Ka pasur role të veçanta, por si të qoftë, dikush komandanti i tjerëve nuk ka qenë. Nuk ka qenë. Madje na vi këtë turp me thonë jetë njëm komandanti joti. Nëse ke konsumu këtë temë. Kisha dashur me kalu te koalicioni, te zhvillimet aktuale. Jo, edhe një çështje mu më intereson. Zoti Selimi dihet nuk e ka votu gjykatën speciale, s'po du me hitë çështja e dyshimeve, akuzave atyne. Por tash kemi një situatë të re, është pritet të vije zoti Kurti në kryet qeverisë si kryeministër, ka pas një zotim publik të tij që nuk do t'i dorëzoj njerëzit në Hagë. Do ta mbaj. Do ta mbaj. Do ta mbaj? A zotim? Po, pse mi dorëzu kur dorëzohen vetë njerëzit? A keni informacion, apo a do të provoj qeveria Kurti që ta shtyjë përpara një iniciativë të re për zhbërjen e kësaj gjykate? Apo të mos i vazhdojnë mandati? Edhe sa e ngjasa që mendohet një diçka e tillë. Ato çfarë duhet ta konfirmoj një herë që ne nuk kemi ndrruar qendrim sa i përket gjykatës speciale si diçka e padrejtë ndaj nesh. Kjo shumë është e rëndësishme. Madje po nxjerrë një pjesë, po një fjali që unë kam thënë në kuvent i cili vite numënia. Jo, s'ke nevojë, jemi përgatitur na. Kur kam thënë
Video numër 1. Kjo nuk është kundërshtim ndaj drejtësisë, o kundërshtim ndaj padrejtësisë. Video numër 1. Është diçka e cila jo është sikur qershia mbi torte në këtë katrahur që ka të bëjë me sistemin e drejtësisë, por gjykata speciale po vazhdon të jetë e kundërta e drejtësisë, e kundërta e së drejtës, dhe gjykata speciale do të mjaftonte të ishte e vetmja që do duhet ta bënte të shkarkueshme ose të rrëzuar qeverinë, por si për ironi, gjykata speciale po vazhdon të barazpeshohet me shumë të këqija tjera çfarë ka bërë kjo qeveri, po dhe qeverit e kaluar në fushën dhe në sistemin e drejtësisë. Gjykata speciale kundër luftës së ushtrisë shqiptare të Kosovës nuk ka se si të zgjidh problemet që kanë ndodhur qoftë edhe pas luftës, qoftë gjatë qeverisë tyre, por kjo është një mashtrim për t'i bërë njerëzit të shpresojnë në një farë drejtësie që mund të vijë nga jashtë, them në një farë drejtësie sepse kjo nuk është drejtësi. Një gjykatë speciale kundër krimeve të supozuara të luftës së ushtrisë shqiptare nuk është thjesht kundër ushtrisë shqiptare, nuk është thjesht as kundër protagonistëve të saj, është kundër luftës së drejtë të popullit shqiptar për liri. A njohin asë njohin gjykatën speciale? A njeni gjykatën speciale? Nuk e përcjella mirë çka kam thonë, po s'kam nevojë për sepse s'kam ndruar asnjë qendrim. A e njeni gjykatën speciale? Se ti është pyetje, a e njeni? Ne kemi kundërshtuar si institucion dhe mendojmë që është padrejtësi. Tash më bësh një pyetje, a njeh padrejtësinë? S'po di të përgjigjem. A njeh padrejtësinë, sepse nuk është thjesht a njohje apo jo. Ne kemi thënë ndonjëherë ju keni përgjigj ftesës të kësaj gjykate të padrejtë, çit kontekst. Që po e cilëson. Thonë një. E të mos i përgjigj. Absolutisht. E se mos i përgjigj. Por e thamë edhe një herë, që kundërshtimi jonë për këtë gjykatë nuk është kundërshtim për drejtësinë, është kundërshtim për padrejtësinë. Se ka ndashur të na nxjerrën shpeshherë që ne jemi kundër drejtësisë dhe po kundërshtojmë drejtësinë, sepse kjo po na sjell ka drejtësinë, ose kemi frikë nga drejtësia. Unë nuk kam frikë nga drejtësia. Unë kam frikë nga padrejtësia. Po një pjesë e kolegëve tu të luftës faktikisht kanë saktësisht frikë nga drejtësia. Edhe një herë, unë nuk kam frikë nga drejtësia. Unë kam frikë nga padrejtësia dhe ne duhet të frikojmë padrejtësisë së cili. Po tjetër padrejtësi nuk kam frikë nga ajo. Dhe kur do që frikohet nga drejtësia është teme ti, që është jetina. Unë nuk jem tash, thamë, për të flasë për individ të veçantë. Por unë e theksoj njëherë që kjo është e pa drejtë. Për vetë faktin që është themelu një gjykatë speciale kundër një etnie të caktuar, me që ka target një etnie të caktuar. Dhe për vetë faktin që sot, nëse konsiderojmë dhe duhet konsiderojmë si palë, e njëra palë ka qenë agresore, tjetra ka qenë mbrojtësi. Pra, Serbia dhe Kosova kanë qenë palë dhe UÇK kanë qenë palë, njëra ka qenë agresore, poshtuese, tjetra shëlimtare, e për Serbinë nuk ka gjykatë veçantë, e ka për ata që kanë përfaqësuar dhe përfaqësojnë shëlimin e Kosovës, kjo është totalisht e padrejtë edhe e papranueshme. Në thelb nuk është kështu, zoti Selimi. Pse s'është kështu? Pse nuk është? Ka gjykatë për Serbinë veçantë? Ke drejtë kështu. Ka qenë gjykata e Hagës për ish Jugosllavi. Për kur kemi përfshi edhe ne. Po, për ish Jugosllavi. Po pse nuk është krejt kështu? Nëse do të ishte një gjykatë, siç po interpretoni, etnike, po, nuk besoj se kjo prokurori dhe kjo gjykatë do të merrej me rastet e vrasjes të shqiptarëve. Nuk besoj se do të merrej as me periudhën deri në fund të vitit 2000. Dhe saktësisht afati kohor i saj si mandat kohor e përjashton në thelb këtë qëndrim dhe këtë deklarim. Në kuptimin e gjerë keni drejt, në thelb e përjashton këtë që po... Unë mendoj që në thelb kam të drejt. Në thelb nuk keni të drejt. Qepse të argumentoj prap ndryshe. Ne kemi familjar të njerëzve të vrarë, kryesisht të LDK-s, të cilët janë shumë të lumtur me themelimin në kësaj gjykate speciale. Për shembull, me se ju kthyem edhe një herë kësaj teme dhe ju kërkoj faljen nëse po insistoj shumë, po për këtë arsye që debat, mes tyne është familja e Hakimierit. Ka pas një deklarat publike para disa ditëve të djalit e tij që ju ka përmend saktësisht me emën juve dhe insiston që ju keni informacion për arsye se Hakimieri është rrëmby, është arrestu pas luftës
datat, s'po i përmeni sepse mund t'i gaboj, në kohë kur ka përfundu lufta, kur në Drenis nuk ka pas ushtar as polic sërb, është që në shtabin e UÇK-s në Skenderaj, dhe gjatë daljes apo si ka ndodhë kjo, nuk dihet ma për fatin e ti. Një veprimtari i LDK-s, një advetar patriot, arsimtari Arshim Thaqit, është vrarë. Ti është i sigurt, përderisa i biri ti, përderisa i biri ti, deklaron edhe e din datën, e din nga kush ndoshta, që ndo dojë ta di, edhe e din ku ka shku dhe është këthy, ke konstaton që ai njeri di më shumë se unë për këtë rast. Dhe ti është i sigurt, po tha me përgjegjësi publike, që ai di më shumë se unë, madje unë as parafraksisht çfarë din familja e tij nuk e di. Çka dini ju parafraksisht me çfarë përmend? Krejt çka di, unë është ajo çfarë kam dëgjuar më vonë. Madje shumë çfarë kam dëgjuar më vonë, kam dëgjuar pikërisht nga publikimet e familjes Ymeri. Dhe jo gjithçka e ardhur prej atje, ka qenë e vërtet, ju e dini tash çka po unë po aludoj. Si do që tjetë, sepse unë kam pa nga kjo familje edhe një thirrje, të cilës po i përgjigjim tani. Krejt çka di, do ta ndaja publikisht këtu. Sidomos në rastin konkret. Por nuk kam asnjë gjë tjetër që të ndaj me publikën përveç asaj që po them tani që nuk di asgjë për këtë rast. Dhe ta them edhe një herë që jo vetëm ky rast, por edhe raste tjera, të cilat jo vetëm që janë kthyer në target, edhe me krimi janë kthyer në target dhe në vrah këta njerëz. Me këta njerëz, përmes vrasjes këtyre njerëzve, ata po dosin të vrasin edhe njerëz edhe sot. Ja shoqëruar zoti se kanë arritur hala. Prandaj po them më një herë, unë e di që ka qenë thirrje aty, ka thirrje në burrnin time, burrnia ime thotë kjo, nuk di. E duke mos ditur, unë nuk mund të gënjej. Dhe jam shumë i sigurt që ata dinë më shumë se unë. Prandaj inkurajoj që krejt çka din. Ama krejt çka din, le ta thonë atë ku duhet, qoftë edhe publikisht. Se djali Aki Ymerit Patrioti është ndërlidh me qenit zotit Selimi si ministri i Randit Publik. Domethënë me atë logjikë ka thonë si jo vetëm kaq, përgjithësi se kam lexuar deklaratën edhe ka thyer edhe publikisht. Domethënë me letër publike 19 dhjetor të cilët mendoj që kanë sqaruar shumë çka në letër publike. Letra para disa ditëve. Po, jo disa ditë, ka qenë para disa muajve, mos edhe para i viti, të cilën e kam lexuar në atë kohë, ka qenë një letër e cila mendoj që ka sqaruar shumë gjëra rreth. Mos është koha e distancimit nga Ymeri. Kështu parafraksisht. Okej. Ka shpjeguar kohë mirë se si ka ardhur deri te kjo. Prandaj edhe herë. Unë e kuptoj, por nuk duhet mjaftohemi ne thjesht as të distancohemi, të nuk di, e as të merrem me spekullime, por shteti i Kosovës do duhej që t'i futej kësaj teme dhe të zbulonte. Jam shumë i sigurt që po të zbulohet një, do të ketë gjasa, nuk them që do të zbulohen të gjitha, po do të ketë gjasa që të zgjidhet filli. Edhe nuk ka me pas qetësi as shpirtërore në këtë vend pas zbuluar këtë rast. Ti je i sigurt për këtë punë, sepse po manipulohet aq për çdo ditë, po vazhdon të bëhet presion edhe ndaj familjeve, e sidomos ndaj opinionit me spekullimet e tilla. Amani gjata keni parasysh. Sa herë afrohet hetusia ofër zbulimit, dikush del kujdestar dhe krijon amolli edhe gjun tupin dikun tjetër. Edhe na duhet jemi, edhe si shoqëri, edhe si shtet, e pse ju bashkë të dyja palët, që t'i shkojmë kësaj çështje deri në fund. Edhe t'i shohim jo vetëm kush i ka vrarë, gjithsesi kush i ka vrarë këtë njerëz, po edhe kush po kërkon ta shpërqendroj. Mos zbardhet e vërtetë realisht. Të mos zbardhet e vërtetë, sepse normalisht vrasit nuk i kërmenon, nuk i reverdisë zbardhet e vërtetë kësaj. Unë reverdis shumë. A keni bën ai gjëna për cilën pendohen në zotin Selimi? Sinqerisht po të pyes në kohë luftës, sepse pyetje po voj. Pa pyetje. Pyetje. Asnjë milimetër nuk janë rreth luftës tan. Po tham asnjë milimetër nuk janë rreth luftës tan, ti më thua ke bën ai gjëna. Para apo i lojmë luftën apo i lojmë krejt çka ka ndodhur, apo mund të lojmë për pushtet. Te lufta për pushtet. Kjo është shumë e rëndësishme. Unë jam tu prit me dhon dorë që zoti Selimi se për shkak se po bën koalicion me LDK-n. Sikur 2004. Ku dallimi a LDK tash? Dallimi është i madh. Ka qenë problemi që ka qenë Rugova kryetore ande. Jo, dallimi është i madh. Hajde, cila është dallimi është i madh. Çka dallon LDK-ja 2004-s me LDK-n që tash po don me bëu vendosja koalicion. Ne fituesit tash, as po duket pak dallima? Ne fituesit, ata ka qenë LDK-ja fituesi. Edhe çysh ty nuk dosh me bëu koalicion me fituesin? Po.
Edhe kjo ishte parimi juaj atëherë që dha dorëheqje? Tash nuk e di ç'është me të kthy përgjigje më mirë. Na tash kemi fitu. Atëherë ka fitu. Tash e zgjidhni partnerin. Tash normalisht që Do të zënë LDK, po senator nuk e donit. Po këto si është lajm 15 vjeçari vjetër. Po gjithmonë është i ri në kontekstin e vendimeve të juaja. Dakor. Dhe e dyta. Se ju s'keni ndryshuar. Atë keni qenë në AK tash në vendosje. E para na jemi fituesit. E dyta janë rrethona tjera pra. Nuk është më kushtet të kenë rrethonat e 2004-s. Atko ka qenë 2004. LDK-ja që ka ndryshuar më interesant. E dim rrethonat, kushtet, çka ka ndryshuar LDK-ja tash? So boma e mirë LDK-ja tash, se so në vitin 2004 që ju... Nuk kam thonë që është e keqe me LDK-ja në 2004? Keni dhënë dorëheqje, pse keni dashur me bëu koalicion. Po nuk është parimore kjo. Po mirë dhe tash për parime po flasim. Edhe tash për parime po flasim. Po në atë kohë kam qenë me sa nështë edhe e kuptoni në 2003-2004 kam qenë 365 ditë antar i AK-s. Fiks. Ka rastisë që qenë. Një vjetë, e? Fiks një vjetë, 15 dorë. I ka rastisë, kështu, po, ja. Fiks 365 ditë, si kur ushtarë kush ka njeri. Qa është të kujtoj AK-n. Shëllim një shtara. Unë mendoj që ne të rrethonat një të gjak shapo. Por, unë kam vrejtur shumë prej kundërshtarëve që presin tash me qenë unë i kalkulushëm për kundërshtarët e mi. E tash, Regja nuk e dëllë dhe kënë. Dëgjëm, nuk është qishtë dashurije këtu. është çështje e veprimit dhe interesave të momentit kur kam thënë. Në atë kohë AK ka pas 7%, 9 deputet, më sa kujtohet. Dim rrethonat, tu direkt për LDK-n ti më kthesh apet te rrethonat. Po çka po do ç'është shpytja jote? Apo më mirë DK apo as më mirë as më keq. Domethënë ç'është ka qenë 2004 dhe ose LDK atëherë LDK sot. Atëherë s'ka pas vendosje. As më as pesh, domethënë. Ja se di unë, nuk thash, jo, më kështu bësëm se të lashëm me LDK. Por po duhet të thonë që nuk bëhet që kaq bardhëzi as më tepër në politikë. Unë edhe atëherë po të kisha qenë një të rrethona, do të thotë nuk është strategjike që me 7% bëhet kjo. Pavarësisht që merr postin e kryeministit me 7%. Sot jam fituesi. Po flas si subjekt politik. Jemi fitues, sa jemi rrethona tjera. Dhe nuk duhet të jem qaq, dhe nuk do të jem i kalkulueshëm as me oponentë politik që të kalkulohomon që ky një herë ka pas thonë që zboham me vetëndosjen, me LDK-n, edhe tash ky vazhdon nuk bëhet ose të ri. Në atë kohë e kam vlerësuar që nuk duhet të jetë subjekti politik. Në atë koalicion edhe kam preferuar opozitën, sot e preferoj pushtetin. Sot e ke ndruar dhe partinë. Atë kohë ki thonë partije eme, sa po e thatë, tash është një instrument shtesë që nuk jeni pengesë për me bo më LDK, jeni në parti tjetër. Edhe sa është ofër marrëveshje me LDK? A është në rrezik lidhja koalicionit mes VV-s dhe LDK-s? Sepse është përmendur kushti, jo është përmendur, madje zotëris Farqa, një zyrtar i lartë i Lidhjes Demokratike të Kosovës, ka thënë që në rast se nuk e marrim postin e presidentit nuk ka koalicion. Për i krejt zgjedhjeve, deri sot, koalicioni më i natyrshëm dhe më i lehtë që është arritur, marrëveshja më e lehtë që është arritur që tash. Madje është ditë paraprakisht që kush do të jenë në qeveri. Marrëveshje s'ka. Jemi dakordim për këtë. Okej. Marrëveshje nuk keni. Nuk ka dilema se kush do të jetë qeveria nesër. Kur nuk ka qenë sikur si vjet. LDK-ja po thotë diçka tjetër. Nëse posti i presidentit nuk na takon neve, s'ka koalicion. E dyta. Zotëris Farqa ç'është do të thotë? Nuk e di çka ka thënë zotëris Farqa. Oni më çunë tregoj. Deri sot, ti nuk e di unë tregoj. Dakor. Okej, veç unë po tregoj çfarë thonë ata. Jo ata. Ai thonë këtë rast. Po thotë më vendimi i partisë? Ja, është një qëndrimi përgjithshëm i partisë që presidentin e dojnë si pozicion. Deri sot, në asnjë tavolinë, qoftë kur është takuar zoti Kurti me Mustafën, qoftë kur janë takuar grupet punuese, nuk është nxjerr në tavolinë tema e presidentit. Për shkak se është respektu tema e takimit. Ekonomia, sporti, kultura, çështjet e tjera nuk është diskutuar për pozicion. Deri sot nuk është diskutuar në çdo dy nivele, qoftë në nivel kryetarësh, qoftë nivel ekipesh, pse unë duhet ta diskutoj sot? Pas nesër ose të hanën do diskutohet. Nëse diskutohet në tavolinë, nëse diskutohet në tavolinë, nga këto dy nivele, jeni sigurt që do ta kuptoni cili është qëndrimi jonë në këtë rast. Cili është qëndrimi jonë? Ai çfarë? Zoti Kurti është deklaruar që ne jemi të përqendruar për mbushjen e vendeve të zbrazta. Vendi zbrazt, karrikët zbrazta të kryeministit dhe ministrave, edhe kryetarit parlamentit.
Pra kjo është përqendrimi. Ka dhe një premtim për me shkarku zotin Thaci. Një vëzit që do mbetet vakante më pas, e që kjo duhet mbushur, a do të mbushet me Isa Mustafën. Jo, më këtë do zbrazat pas nivit të gjyqi ky post. Tash me mujt e shkarkoj para se me dorë për këtë emisioni. Sepse kështu më bë punë të mirë nëse kem shkarku. Pra kuçi ky Thaci nuk do duhet të ishte atu dhe mendoj që në këtë rast zoti Kurti po flet për punë të mira që do t'i bë. Një ndër punë të mira do të ishte edhe... A mund të arrit marrëveshje për postin e presidentit për Isa Mustafën? Duhet të thëmë një, kur s'ka posë dakordim para prak, që shko, vendosja merret dhe kësë kur tash. Po pse veç se kur nuk ka pas marrëveshje të pa nënshkruar qysh nuk ka tash para se të pritje... Ne kemi respektuar palën, me të jemi në tavolin, që ka kërkuar, që marrëveshja do të formalizohet pas certifikimit të rezultate. Ne jemi në orë të fundit të certifikimit këtë rezultateve. Jënë certifiku sot, sot është certifiku, dhe jemi tash drejt shkuarjes se formaliteteve dhe formalizimit të kësaj marrëveshje. A do jeni ministër në qeverinë e re? Nuk ka alternativë tjetër përveç se koalicioni qeverisë Kurti, VD. Këta ishte duke thënë, këta jo ka imponu qytetare, jo ka votu dy parti që ju duhen më bë bashkë. Dhe nuk keni qare po bë bashkë të Selimi, kështu që këta besoj pajtosh, po jo. Nuk po flasim edhe për një lesi se ju dy e një qashmirë në mes vete dhe po kuptoni shumë mirë. Problemi është kështu që jemi në pozicion ku ju dy ose mundi me refuzu një dhe tjetën. Për shkak se i keni marrë mbi 51% votave. Dhe ju sot keni obligim me implementu vullnetin e tyre që kanë votu. Po e bëjmë. Edhe mos të shtirëm tash sikurse ju keni jetu bashkë sa kohë dhe tash nuk është problem. Jo. Problemi vërtet me syush unë besoj, a nuk ka qenë ky qendrim para zgjedhjeve? Zoti Selimi, problemi thonë që me LDK do të bëjmë koalicion. Se kemi arrit para zgjedhjeve, do të arrisim pas zgjedhjeve. Po. A arritëm? Ju keni arrit të bëni me zor bashkë. Sepse jo më me qef. Jo, në Prag dalloni konceptualisht, se jeni majt me djathtë, se jeni kërkaqishën e me tjetër. Hajde. Apo pajtosh, apo jo? E para. Ideologjikisht. Çfarë po thon Prag? Po mirë, harmonizohen projektet. Këtë e dyta, i kemi harmonizuar. Unë po duam me konstatu që jeni bën me zor bashkë, se s'po keni ku me shku. Po edhe me qef. Harmonizimi është pakesje duhet nga e majta. Jo, dhe e dyta, problemi vërtet nuk ka ardhur ende, unë besoj që do të vihet të premten ose të hanën kur është takimi i ardhshëm, ju s'po na konfirmoni ose se dini. Unë po mendoj që zgjidhja do të vijë, jo problemi. Kështu që jo, problemi i kësaj që po diskuton normale te pozicioni i presidentit. Kjo është e parë dhe dyta është Ministria e Punëve të Brendshme. Janë dy çështje për të cilat ju keni mos pajtime aktualisht në distancë. Po dytën se kam dëgjuar. Për Ministrinë e Punëve të Brendshme. Ta po të japsi informacion tash në LinkedIn, që LDK ka problem të jap juve Ministrinë Jo drejtësisë. Jo, dhe punëve të brendshme. Edhe punëve të brendshme, nuk e di. Ka presione as mandatet e kaluara. Ka presione të vazhdueshme që të mos ja lë. Dakor. Atëherë përgatituni se kanë më lypë Ministrinë e Punëve të Brendshme. Përgjithësi informacion publik. Edhe do thon po e disha, po jo. Po. Jo, un po e mësova tash. Dakor. Një gjë do them. Kur s'ka pasur më herë dakordim se kur do të jetë qeveri jashtme. Prandaj edhe ata që kanë votuar qoftë vetvendosin, qoftë LDK, i kanë votuar si fituesit tashmë. Prandaj duhet të them sot, ne nuk jemi fituesit vetëm këtyre zgjedhjeve. Pavarësisht që kemi dalur me mandatar, nuk kemi fituesit vetëm, fitues është edhe LDK-ja dhe pres nga LDK-ja se cilët si fitues. Tash, përveç që ne dim një emër, i cili edhe është publik, i se do të jetë qeveri jashtme, është emri i kryeministrit. Dhe përveç kaq, duhet t'ju konfirmoj edhe një herë që asnjë emër tjetër, emër i përveçëm, nuk është diskutuar në asnjë forum të lëvizjes vendosur. Veç për shto keni marrëveshje, edhe keni pas para zgjedhjeve. Kush i fiton zgjedhjet e merr kryeministrin? Kjo është marrëveshje që keni me LDK-n. Edhe bëhet fjalë për qeverinë programin pas zgjedhjeve. Por për pozicione tjera, karriket e zbrastës keni marrëveshje. Po arrin ato janë probleme më i vogël. Ne po konsiderojmë që më i madhe. Unë mendoj që më i vogël. Sepse ajo ka prish me planin 2017, 2014. Jo neve. Me kanë? Ja. Ju keni qenë aty? Dakor, po a pozicioni, kërkesat për pozitë e kanë prish. Tash më se përmend planin. Ma thuj, cilën ministri e ka kërku ose ka dhënë emër lëvizjeve vendosur. Asnjë, veç dialogun e ka lyp. Atëherë po pse më prishna për? Pse po thou jam prish me ju më LDK e prishet ja. Tem tjetër thaja. Po nuk është tem tjetër. Sot nuk keni veç një pozë të Ju po merrni si fat tryn tash pozicioni lëvizje. Që më prish apo jo? Dhe po flas për qeverinë Kurti, që është fort e rëndësishme që po flas. Pra po flas për qeverinë Kurti. Përderisa jemi të akorduar që ne do të jemi partnerët dhe asnjëra prej tjetrës nuk e mohon. Madje nuk ka alternativë tjetër. Përderisa jemi pajtuar që ky partneritet do të ketë pra qeverinë Kurti, atëherë modalitetet e qeverisë Kurti edhe diskutohen në tavolinë, të cilat do të diskutohen në
ditët në vejim. Dësh nuk janë të leta që është po dëni për me... Nuk janë kryesorët. Kryesorët janë marrë apatet të Bebe, sepse du me pasë... Ne kemi angazhim edhe nga partneri që nuk do tjetë problemi madhë kjo. Fidanit i kërkojmë fali për Zoti Selimi, prej që jeni deputet në bazë të paraqitjeve publike, në bazë të punës, në bazë gjitha, e keni profilizu vetën, po edhe të tjerët si një minister i ardhshëm i punëve të mbrëmshme. Kur se kam thënë? Ky ka qenë perceptimi. Profilizimi, perceptim po Ka qenë perceptimi edhe... Antari Jo, kam qenë antari Komisionit për Siguri. Po flas kështu. Punë të brendshme dhe siguri. Punë të brendshme. Ndërkohë ju e dini që na e dim që në diskutimet e brendshme është përmend emri juaj për ministër të punëve të brendshme. Po si dhe qoftë mu më intereson një çështje konkrete, se kam qef në imtësi edhe në çështje konkrete me Unal, njerëz rreth drejtorit policisë, zotit Rexhep Qalaj, po dhe rreth jush, e kanë konfirmu një takim që keni pas me zotin Qalaj, para disa ditësh javësh, apo diçka e tillë kështu, dhe si thuhet aty, i keni dhënë një lloj garancioni zotit Qalaj se qeveria e ardhshme, qeveria e Kurtit nuk do ta shkarkojë prej pozitës së drejtorit të policisë. Kështu është me ditë për juve, se cila është e vërteta e gjithë kësaj derisa ka pasur takim është diskutuar. Absolutisht. Çfarë cilësi e keni takuar? Absolutisht nuk kemi diskutuar një çështje të tillë, as nuk ja lejon vetës, se shpresoj as vetë zoti Qalaj nuk duhet ja lejë vetës që këtë temë ta bëj me mua, ashtu siç nuk ja lejë vetës unë nga ky pozicion ta bëj këtë bisedë me zotin Qalaj. E çka keni diskutuar? E dyta, me zotin Qalaj kam kontakte të shpeshta. Kam komunikime të shpeshta me zotin Qalaj, qoftë për çështje të caktuara, qoftë nga pozicioni i deputetit antar i Komisionit për Punë të Brendshme, edhe qoftë si deputeti i zgjedhur tani. Pra unë kam edhe obligim, përveç se angazhim, që të kontaktoj jo vetëm me zotin Qalaj, por në përgjithësi me institucione. Madje, edhe në kohën kur ne po flasim, edhe këtë pozicion edhe në vetë në shtabin e krizës tash, po nuk është digresion po flas, e kam komunikimin me institucionet e Kosovës sa i përket angazhime sa më të madh për dërgimin e ndihmave në atje. Por, du them, me zotin Qalaj as hera parë, e as hera fundit, nuk është që kam komunikuar, respektivisht jam takuar. A do ta shkarkoni nga detyra me që keni akuzu për lidhje me shikun e me Ilmi Reqicën e me... As nuk me takon. Po vendosja ka pas qëndrim. As nuk me takon, të bisedoj. Qeveria Kurtit. As nuk e takon, t'ja konfirmoj. As kujt, siç nuk i takon atij ta diskutoj këtë çështje me mua nga ky pozicion. Prandaj unë, edhe sikur diskutoja, unë mendoj që edhe ai do të gabon të rëndë nëse do të pranonte të diskutonte me mua nga ky pozicion çështjen e mandatit të tij. Shumë gabim me diskutim me shkaku njëri në studio. Shumë pa drejt është me diskutim. Prandaj do të them herë, është e pavërtet. Çish do të qosni dy udhëhecëve të ri të AKI-s. E dim se nuk është përgjegjësia e kryeministrit, po bashkë me kryeministrin dhe presidentin ka përgjegjësinë e vet. Cili është plani ose qasja më thonë, mos më shku të planet sa ndëso kryu qeveria, karshi emrimeve të zotit Haradinaj dhe zotit Tha që dy emrimeve puro politike që i boni ditëve të fundit. Nuk e di që na ka vështirësuar shumë edhe jo vetëm qasjen tonë. Të pas parasysh përvojën edhe në komision edhe si procedurë po flas gjithmonë. Absolutisht. Po jam shumë e di që na kanë vështirësuar shumë punën me këto institucione. E kanë vështirësuar edhe komunikimin mes institucioneve, sepse nuk është lehtësim i komunikimeve nesër i kryeministrit me krerët e këtyre dy institucione, por dy pozicione shumë të rëndësishme të këtij institucioni, pra kanë vazhduar ta vështirësojnë edhe komunikimin, e mbi të gjitha e kanë vështirësuar funksionimin këtij institucioni, e në kodet e funksionimit të këtij institucioni është edhe raporti me qeverinë. Pra e kanë vështirësuar. Ne do ta kalojmë këtë vështirësi, si do ta kalojmë, do të flasim tani. Do të kemi marrëveshje javën tjetër zoti Selimi? Koalicionit? Shpresoj që po, sepse unë jam i prirur të besoj partnerit të koalicionit, i cili ka thënë që sapo të certifikojnë rezultatet, ne do t'i formalizojmë marrëveshjen. A do jetë 2 orë ka thonë kryetari i partisë juaj. A do jetë pjesë 72 orë mas certifikimit. Edhe komunikata sot. 72. Edhe komunikata sot që edhe 3 ditë. Edhe sa po i vjen. Tanën komunikatën sot që na presin. Ditë të mira. Mirë të mira na presin. A do jetë pjesë nisma dhe AKR pjesë e koalicionit qeverisës? Jo, pse? Jo, nuk, domethënë në asnjë formë nuk. Po në fakt këta kanë qenë pjesë e panit. Dhe ju komplet panin në shini jashtë. E shohim jashtë. Tonë zemër sepse panin e kemi mundur.
në këtë zgjedhje. Dhe duke mundur po në ka orë ndryshimi. Në këtë rast, asë nuk kemi të varur nga votat e tyre. Kështu që nuk po konsideraj si temë për ta diskutuar, sepse nuk është qështë. Aktualisht jeni 5-9. Me një deputet nga komunitetet që keni përfshi në grupë parlamentar. Bolë jena. Unë nuk thash që jeni pak. Por ju tha që i kemi. Ju po llogarisni edhe në 9 komunitetet e tjera, apo jo? Patjetër. Zoti Selimi, e kishim të ftuar zotrin Limaj të hënën dhe tha që ka pasur një takim mes Albin Kurtit dhe Hashim Thaqit në një banesë private. Absolutisht të spekullim, edhe se di pse ka marrë guximin zoti Limaj me nxjerr veten në një pozicion të tillë. Ndoshta edhe beson, se di, ndoshta e beson, edhe nëse ai do ta besonte edhe ka thonë do ta lësonte pak pozicionet tina, por nëse ai din që është e pavërtetë dhe ka thonë më vjen keq. Ndërkohë nuk mora përgjigje të prerë nëse është i pranueshëm Isa Mustafa për lëvizjen vetëvendosje në postin e presidentit. Nuk mund të flas për situata hipotetike përderisa ato s'ka ndodhur. Ai nuk e ka fshehur interesin për të qenë president. Nuk e ka thënë në asnjë tavolinë të bisedimeve. Por e ka thënë publikisht në studio televizive që ka interes. Jo gjithçka ka mujt me përcjell, por sidoqë të jetë, po flasim për një situatë hipotetike të cilën nuk kemi gatshëm të përgjigjem tani. Me president konsensual. Megjithatë ne, zotin Mustafa në qeverisin Kurti kemi partner shumë serioz dhe subjektin e tina politik. Çfarë kuptoni me president konsensual? Kështu kuptoni ju personalisht president konsensual? Si definicion apo si funksion? Po si funksion, si definicion. Keni thonë do të na nuk jemi konsensual sa i ka përgjithësi kushtetuese, po se si figurë. Çu ka është për ju president konsensual? Kush është? President konsensual do të ishte një i tretë në rastin konkret. Por prap që edhe në kupton një i tretë. Dikush që s'ka të bëjë me parti politike, apo dikush që... Sepse konsensus është një pikë takimi i dy polve. Do më thonë Isa Mustafa nuk është konsensual. I treti si nuk mund ta nxjerr këtë temë përdesa Isa Mustafa dhe Albin Kurti nuk kanë diskutuar këtë. A është konsensual Isa Mustafa? Do të ishte figurë konsensuale. Se këtë terminologji, këtë termë keni përdorur vetëvendosjat. Kemi pasur përdorur? Po. President konsensual. Kështë pozicioni hyj ka qenë në fillim. Ashtë tani se kuptoj. Edhe tash. Po, nëse se dini ju me dinë na po flasim interpretimet që ju jep. A ka figurë konsensuale për te Murat Jasharit, zoti Selimi, sepse ju po doni Murat Jasharin me bo president. Dëgjëm, ne respektojmë familjen Jashari për te çdo pozicionin në Kosovë. Për te pozicionet e presidentit, e kryeministit, çdo lloj pozicionin nuk e bën asnjë antar të familjes Jashari më madhështor se sa është. Në fakt, edhe më të rëndësishëm se sa është. Për mua, kështu kam. Përfshir këtu edhe zotin Murat Jashari. Unë mendoj që nëse ne kërkojmë diçka, po flas si shoqëri edhe si shtet, kërkojmë diçka nga familja Jashari, të jap kontribut në këtë, kërkojmë t'ju marrim diçka familjes Jashari, jo t'ju japim diçka familjes Jashari. Sepse familja Jashari ka shumë më shumë vlerë se sa ne t'japim një pozicion. Sidoqë të jetë në cilën të situatë jo Kosova, por Shqipëria do të kishte për nder ta kishte Murat Jasharin president. Jeni gatshëm të merrni pozicion në kabinet qeveritar të Selimi, keni qenë gjithkohës deputet, në fillim me përmendëm që keni qenë ministri i qeverisë përkohshme, jeni të gatshëm të ktheheni në qeverisë ministër. Jo, ka qenë ministër, po pa kompetenca. Ministër, më hova që kam qenë ministër. Po, me kompetenca. A i të gatshëm këtheni në ekzekutiv. Në ekzekutiv. Po. Këtheni, se dhe për mu këthy. Për mu, besimi qytetarëve ndaj meje është ndërë respekti dhe aja që ka mas shumë të është që për herë të katër jam i votuar si deputet. Dhe në vazhdim si tush kam mbështetje më të madhe se sa gjithmonë zgjedhjet paraprake. Pavarësisht kështu ka ardhur. E kam një mbështetje stabile në elektorat dhe të qytetarët, për çka për mua më bën të ndihem shumë mirë dhe ndihem i detyrueshëm ndaj tyre. Pra, i detyruhem atyre njerëzve që më kanë votuar. Kushdo nga ta dhe nga kolegët e mi që të mendoj që unë mund t'jap kontribut, unë e diskutoj me ta. Megjithatë, nuk kam ambicie të cilat me përcaktojnë ose në një fushë caktuar të kontributit tim. Nëse nuk do të isha i mirë si deputet, pra nëse nuk do të jepja kontribut si deputet, nuk do ta meritoja asnjë pjesë e ekzekutivit.
Pra, kjo rrjedhimisht i bjen që edhe si deputet më jemi kontribu shumë në lëvizjen vendosje dhe në përfaqësimin e interesave të atyre që më kanë votuar mua. Prandaj përderisa nuk e kam diskutuar akoma me asnjë koleg tim këtë raport, s'kam si ta diskutoj me ju dhe me opinion. Qartë, okay. Faleminderit shumë zotëri Selimi, kënaqësi që u kisha në studion e emisionin Debat Plus. Si gjithmonë, faleminderit shumë për jush. Faleminderit shumë i merr mushkolla e VB Kajtazi Fidan Rama. Miq dashur, ishte Debat Plus i parafundit për këtë javë, takohemi në edicionin e fundit nesër në orën 20:30.